Nëse vjen ndërkohë, është më Sasja kemi përshëndetje, ajo që gjithë si në një jo. Kemi një veçantë, urime këtu para evenimenti. urime na fortë, se jo po neve, se jo. Normal, po. Ira. Na rastisht jemi shpëtuar. Ju përshëndetje. Tu jam. I vënë të fundoj me çështën e fundit. Një këshill të marrë parasysh ambollimisht shtashje një fond ka të lokacion. Kongresi ka pas me thonë sakrifat. Se problemi është që në qoftë tregoj me fillon, në qoftë tani Përshëndetje, nëse mund të vazhdojmë, unë po besoj që dhe ashtu jemi vonë me kohë, i kisha lutë prezantuesit që ta respektojnë kohën maksimalisht, besoj që te kolegët ka filluar me ra disponimi, kështu që ju kisha lutë ligjëruesve ta respektoni kohën. Atëherë vazhdojmë realisht se me fillu. Vazhdojmë me sesionin ligjëratën e fundit të sesionit kaluar, doktor Lulzim Qela me temën që e shihni në ekran. Urdhëron, doktor. Të nderuar anëtar të panelit, të nderuar pjesëmarrës të Kongresit, unë do të prezentoj një temë e cila është jashtë kontekstit të temave klinike
që ka të bëj me reformimin e sistemit shëndetësor, veçanërisht të një segmenti të sistemit shëndetësor, të shërbimeve shëndetësore, ose si quhet ofrimit të shërbimeve shëndetësore. Ligjërata e profesor Ganiut e tregoj me një mënyrë se sa është e rëndësishme të bëjmë studime edhe në këtë fushë, për arsye se riorganizimi i shërbimeve mund të ketë efekt me të vërtet pozitiv, qoftë në vdekshmëri, qoftë në sëmundshmëri, po edhe të kundërtën. Edhe një rast të tillë e pam edhe të evidentuar edhe me të dhëna. Do të kaloj shumë shpejt në për prezentim në mënyrë që të respektoj afatin kohor. Reforma e sistemit shëndetësor në Kosovë, në Kosovën e pas luftës ka pas 3 valë reformuese. E para ka qenë me njëherë me politikat e UNMIK-ut, e dyta me ligjin e vitit 2004 dhe vala e tretë me ligjin e vitit 2013, ligjit për shëndetësia dhe ligjet tjera strukturore. Edhe në të 3 rastet, qëllimi i këtyre reformave ka qenë që të shkojë në formë të Big Bang reform, ose reformë me R të madhe, që t'i prek të gjitha bloqet ndërtuese të sistemit shëndetësor. Do thotë, ka ndodhur një ndryshim i funksioneve qeverisë, veçanërisht në nivel të ministrisë, riorganizimi i shërbimeve shëndetësore, me qëllim të ndarjes së ofruesit nga blerësi, shfrytëzuesi i shërbimeve shëndetësore, një reformë e thellë e sistemit financiar në shëndetësi, themelimi dhe funksionalizimi i odave, një fryt të reformës të cilën e shohim edhe jemi dëshmitar sot, edhe sistemi informativ shëndetësor si një nga shtyllat e reformës. Politikat shëndetësore reformuese promovojnë ndryshimin e roleve, modelin mix të financimit shëndetësor, riorganizimin e shërbimeve shëndetësore dhe si e përmenda në valën e tretë, që bartet me ligjin për shëndetësi të vitit 2013, me ligjin për sigurime shëndetësore, për fat keq ende të pazbatuar të një viti më pas, ligjin për odat e profesionistëve shëndetësor e ligje tjera. Në aspektin e service delivery ose ofrimit të shërbimeve shëndetësore, intervenimet kanë qenë të drejtuara në drejtim të themelimit të SHSKUK-s me modelin e korporatizimit dhe autonomizimit. Për fat të keq të ne, pjesa e parë e korporatizimit na ka ndodhur, mirë po autonomizimi ose ngritja e autonomisë së pjesëve përbërëse na ka ngecë ose gati se nuk ekziston, dhe në nivelin e kujdesit parësor shëndetësor kemi reformën në vazhdimsi në drejtim të zbatimit të plotë të konceptit të mjekësisë familjare, me një devoluim i cili është me do mos shumë indikuar nga politika dhe nevoja që të bartën detyrat dhe përgjegjësitë në nivelin komunal të qeverisjes. Edhe këtë do ta kaloj se është pjesë e statistikës. Hipoteza e këtij hulumtimi thotë se shërbimet shëndetësore aktuale për tuberkulozën e Kosovë në nivel të cilat janë të shpërndara në nivelin e kujdesit parësor, dytësor edhe tretësor, ka një uri burime njerëzore, struktura, mekanizma për të zbatuar riorganizimin në bazë të modelit të riorganizativ dhe bën pjesë përbërëse integrale të shërbimit profesional për tuberkulozë. Kjo është një paraqitje skematike e sistemit tonë shëndetësor. Kjo është një paraqitje skematike e rjetit të shërbimeve shëndetësore edhe institucioneve që kontribuojnë në funksionimin e programit kombëtar për kontrollin e tuberkulozit. Do thotë ashtu si është
i gjithë sistemi kompleks, me gjitha kompleksitetet e saja, ashtu edhe sistemi i veçantë për ofrimin e një shërbimi shëndetësor të targetuar në tuberkuloz është mjaft kompleks. Sa i përket reformës, ulëmtimi ka treguar se njohurit brenda popullatës së punëtorëve shëndetësor për të gjithë reformën janë mesatare deri të ulta. Deklaratat që janë marrë nga gjatë diskutimeve në fokus grupe kanë treguar nga njohuri që kuptojnë thelbin e reformës e deri të njohurit të cilat presin nga reforma vetëm rritje të rrogës edhe kushteve të punës. Po çka janë këto shërbimet klinike të linjes ose shërbimet profesionale? Janë disa koncepte. Koncepti i Organizatës Botërore të Shëndetësisë që definojnë si organizim institucional i bazuar në outpute, do thot në rezultate, në raport me inputet ku organizimi rreth rezultateve krijon shërbime me strukturë të linjes, që përbën nga njerëzit e disiplinave dhe profesioneve të ndryshme, por që kontribuojnë në atë shërbim specifik klinik. Do thot janë shtylla të organizuara, sa ndishme, janë shtylla të organizuara klinike të cilat janë të fokusuara në diagnostifikim, trajtim dhe menaxhim të grupit të veçantë të sëmundjeve ose një sëmundje, gjendjeve ose gjendjeve klinike të një popullate të caktuar. Do thot, ideja është integrimi edhe krijimi i kontinuitetit të kujdesit në bazë të parimeve me pacientin në qendër të vëmendjes. Këto qëllime teorike të Organizatës Botërore të Shëndetësisë, po edhe shumë autorëve ndërkombëtar tjerë që veprojnë në ristrukturimin e shërbimeve shëndetësore, janë të paraqitura edhe në strukturën tonë ligjore, në ligjin për shëndetësi, nemi 3 e tjerë, dhe të cilat gati se e reflektojnë definicionin e shërbimeve klinike të lindjes. Edhe përcaktohen si model kryesor i ristrukturimit të shërbimeve në kuadër të SHSKUK-s. Pastaj kjo është bartur edhe në statutin e SHSKUK-s, ku po ashtu emërohen shërbimet profesionale si formë e re e integrimit të shërbimeve edhe sigurimit të kontinuitetit të shërbimit për pacient. Do të thotë ideja, në mënyrë skematike, ka qenë që ne të ndërtojmë 12 shërbime horizontale, të cilat do të kenë lidhshmëri nga niveli terciar në për atë sekondar deri në atë primar. Në shërbimet që lidhen me shëndet mendor, është arrit një sukses, dhe ne aty vetëm kemi qendrat e shëndetit mendor, por të cilat fale edhe rrethanave janë ngritur në nivel sekondar të shërbimeve dhe në atë mënyrë janë integruar, sot janë të integruara edhe në aspekt organizativ në kuadër të SHSKUK-s. Mirë po, ajo si një histori e suksesit besoj se ndoshta duhet të zbatohet edhe në fushat tjera. Përfshi edhe programin kombëtar për kontrollin e tuberkulozit, i cili në kujdes primar i ka dispanzerit e sëmundjeve të mushkrive, të cilat janë 5 në kujdes primar shëndetësor, 5 janë në kujdes dytësor shëndetësor pranë spitaleve, pastaj kemi edhe klinikat e QKUK-s e tjerë. Do thot janë të shtrira në të 3 nivelet e sistemit shëndetësor. Ideja është që të përcaktojmë funksionet e këtij shërbimi, edhe unë do të kaloj me njerë në një slajd pak ma kompleks,
i cili përcakton një model të propozuar në bazë të jo vetëm të shkencave mjekësore, po edhe të shkencave organizative, me theks në forcimin e komunikimit edhe koordinimit, qoftë të brendshëm, qoftë të jashtëm, me theks në fuqizimin e sistemit të monitorimit edhe vlerësimit edhe shkëmbimit të informatave për gjatë gjithë shërbimit të linjës, mirë po edhe daljen përtej sistemit shëndetësor në mënyrë që në përkujdesjen për pacientët në këtë rast të tuberkulozit, po ky model mundet me u repliku edhe në shërbime tjera, edhe përfshirjen e shërbimeve sociale, po edhe të shoqërisë civile. E gjithë kjo me qëllim që ne të kemi një shërbim shëndetësor gjithë përfshirës, të integruar edhe me kontinuitet me pacientin në qendër. Mungesat në gap analysis të këtij modeli në krahasim me hulumtimin janë të shumta. Ne kemi mungesë mjaft të madhe të regulativës ose të politikave që rregullojnë aspektet organizative, veçanërisht në mikronivel, në nivel të institucioneve shëndetësore. Do të thotë, kemi një statut të SHSKUK-s, po pastaj qalojmë në secilën strukturë organizative tjetër. Kemi pengesa të shumta në komunikim dhe koordinim që shprehet pastaj në fragmentimin e sistemit shëndetësor gjithandej Kosovës, ku fragmentimi sot është bë edhe komponent sociologjike për arsye se fragmentim hasim edhe në kuadër të jo vetëm të një klinike ose spitali, po edhe mrena reparteve, ndoshta edhe njësive ma të vogla organizative mrena një institucioni shëndetësor. Sidoqoftë, nuk është në aspekt optimist, ne kemi mundësi të arrijmë që ta forcojmë strukturat edhe funksionimin e institucioneve shëndetësore, duke ndru pakës edhe atë filozofin e sistemit shëndetësor dhe të plotësojmë këto zbrastira të cilat ose hendeqet të cilat i kemi para pa, me një sër rekomandimesh besoj se ky hulumtim, ky prezentim mund të ju diseminohet të gjithë pjesëmarrësve, me një përfundim se kemi mundësi që të arrijmë edhe të riorganizojmë shërbimet tona në të mirë të pacientit. Ju faleminderit për vëmendje. Do një pyetje për profesorin, por do jemi të kufizuar në pyetje sepse në sesionin e parë patëm humbje zgjatje të madhe, kështu që nuk kemi mundësi më shumë se një pyetje. Profesor, faleminderit, me sa duket nuk ka pyetje, vazhdojmë me prezantimin e dytë. Faleminderit. Është kënaqësi të ftoj profesor Rifat Latifin me prezantimin e tij lidhur me publikimet e hulumtimeve biomjekësore nga Kosova dhe Shqipëria për periudhën 1998-2019, nevoja aktuale dhe strategji dhe vizion të ri të hulumtimit. Përshëndetje gjithëve. Unë juroj organizatorëve një punë të shkëlqyeshme që kanë bërë dhe edhe sidomos ekipi që po na mban në kohë. Unë besoj se nuk kam më fol më shumë se 2 orë. Vetë sa më ditë sa po më dëgjoni. Që gjithë që i keni telefona në dorë të këshir e-mailat, që në dorën altë. Okay, all right. Secili prej neve është mirë mu angazhu në diçka. A mund t'ju bjeni këtune zotnive këto dveshme? Kemi disa musafer për para që nuk flasin Shqip.
Skena. Okay, so I'll speak a little bit of English, a little bit of Albanian, a little bit of French. French, only only on the poem that I learned when I was a kid. All right. So, derisa I lexojsha të gjitha punimet që janë shkru për këtë pjesëmarrje, më erdhi ideja me ditë sa publikimi kena na kosovarët. Po me ditë veç sa publikimi kena nuk do më thonë asgjë. Thash ta krahasojmë me vende tjera në Ballkan. Edhe hekum Sloveninë prej Ballkanit. Ata kur s'kanë qenë me Ballkan, ata janë Evropa qendrore. Edhe thash ta krahasojmë ku jemi. E mora një periudhë 20 vjeçare, prej 1998 deri sot. Ky punim tash ka më zgjat me shku 20 vjet përpara, prej 1978, edhe do ta vazhdojmë këtë studim continuously in the future. Për mos me qenë biased, so unë jam shumë biased when it comes to Kosovo and to Albania, I asked 4 of my top researchers in my group to do the following. All right. So I have nothing to disclose except I really love this country. Kosova është një nga vendet më të reja në botë, veç Sudani i Jugut është më i ri, pastaj vjen Montenegro, Serbia, East Timor, Produktiviteti shkencor është me rëndësi të jashtëzakonshme. Dhe reflekton gjendjen shkencore të vendit, të institucioneve të vendit, shkencëtarëve të vendit. Analiza e këtij produktiviteti është esenciale. Nëse ne nuk dim what the hell are we doing, then si do të dim ku do na më shku përpara. Ata kanë thënë gjithmonë, kanë thënë ata që nuk e din historinë, janë dënuar me përsërit historinë, right? But overall, as a background, the assessment is that Kosovo lacks basic infrastructure, scientific capacities, and means to meaningfully contribute to medical research. For this, I should be shot. But unfortunately, that's how it is. So objektiva e këtij studimi është me analizu studimet në biomedical, në London, në disiplinat biomjekësore, që janë bëtu në peer-reviewed journals and compared to other Western Balkan countries, and to discuss some of the challenges. Për metodë, my researchers use the following: PubMed, Medline, and Bayes studies that were performed from 1998 to 2019 in order to identify all the articles published from Kosovo, along with other regional countries in the Balkan. For this study, however, I will discuss mostly Kosovo. I will not discuss the other countries except naming the numbers of the publications. So we use all kind of methodologies. Kosovo, that I don't like it, Kosovo, Serbia, Croatia, Macedonia, Montenegro, Bosnia and Herzegovina, and Albania. And we reviewed all the published abstracts, research studies, be it retrospective, prospective, experimental studies, meta-analysis, any study that was published. The questions were, how much we are publishing, what are we publishing, who is authoring our papers with Kosovo name on it, which disciplines are we publishing, what journals and what impact factors these journals have, and what can we learn from it. Rezultatet. Before I tell you the results, let's go through the GDP very quickly. You can see the numbers here. Kosovo ka GDP-n 4.1 mjekësi, Serbia ka 6.4, Kroacia 6.4, Macedonia 4.1, Montenegro 3.7,
në Shqipëni nuk kemi mujt me gjetë dhona sa kanë GDP-n për miksi. Mos u mundoni me majtë men këta numra, vetëm do të sheni këta numra shumë herë, në të kuqe është Shqipënia dhe Kosova, edhe numrat janë shumë interesant, ju sheni pak më vonë. Po kjo është një grafikon që sheni se dy vendet që janë më tulta për numra po flas njerëz, po flas për kualitet, për tjerë faktorë, të limtimeve shkencore, veç po flas për numra. Kroacia ka botu 26.000 punime me 4 milion banor, Serbia ka botu 22.000 punime, pastaj vjen Malizi, Maqedonia, Bosnia është e treta, Kosova është 1919 punime në botu, dhe në korrekt viti 1919, dhe sa Shqipënia është me 1735. Dhe më thënë, dy vendet tona shqiptare janë në fund të fundit të limtimeve shkencore të shkencës në Ballkan. Nëse që ky numër nuk ta ngrenë shtypjen e gjakut, të jaski zemër, ja jenë beta blockers. Dhe njëri me metropolol sasit shumë të madhe. Kjo është një formë tjetër e vlerësimit të numrave, është sigur nuk e sheni pjatje. Në kitë keqe ka diçka të mirë, se për 1993, se përsheni këtu, dhe 2018, numrat janë rritë. Se ka një rritje të mirë, në këtë fatkeqësi ka diçka pozitive. Po tash, na pozitivitetin duhet me, it's kind of vice versa. I told my research guy, I said, you were just trying to confuse me or what? Because when I saw it, I thought it's going down. Oh, the numbers are different. Okay. Po tash na duhet mos më kënaq veç me numra, po më kënaq me kualitet. Do më thonë, për 1998 dhe në 2018 njërë bëtu rreth 1819 punime. Publication factor. Të gjithë ju që dëshironi më bëtu, duhet bëtoni në revisat që kanë impact factor të rëndësishëm. Mos pash zoten, mos bëtoni punime ku nuk ka impact factor. Ju bombardohoni sot me email nga gjitha aty ata që shkruajnë revista që as nuk kanë impact factor, as nuk janë të regjistruar më kërkon, po janë money hungry, edhe ti marrin të hollat e nuk ka kur favleta e që ti boton. Mos e hub kohën me to. Okay. So, shumë interesant. Për 1998 dhe 1999 dhe në 2002 në realitet, punimet që janë bëtu për Kosovës, kërkoj falje, punimet që janë bëtu që kanë pas Kosovë emnin, ose kanë pas në punim emnin Kosovë, e kanë faktorin shumë të lartë. Really high impact factor. Po, nëse na kështojmë, thëjmë kështu, mundë me menu qka është, bo me shkencëtarë shqiptare, e kanë hub krejt vleftën me punu me bo shkencë. Nuk është kështu. Sheni qka është kjo. Në vitin 1998 dhe 2012, 13 artikuj për Kosovën janë bëtu në Lancet, 6 janë bëtu në JAMA, impact factor 59, 51, 43, 27, 27. Këto janë revistat me impact faktor më të lartë në botë. Okay. Këto janë që ju tregova para, po arsyeja që janë dëbutu me këtu, janë fjalët e përdoruna, refugjat, janë fjalët luft, janë fjalët healthcare, democratic healthcare, janë fjalët Serb and Roma në Kosovë, janë fjalë plumbat, janë fjalë human rights, janë fjalë lufta, janë fjalë refugjatët prap, janë fjalë Albanian cleansing, and so on and so forth.
kjo vazhdon në këtë mënyrë në çato 3 vjetët para. Prandaj asnjë vepër prej tyne nuk është botu, të gjitha janë opinione, janë mendime. Revistat që kanë botu 25% të artikujve, krejt që përshinin në një shile, nuk kanë fare impact factor. Okay? You wasting your goddamn time. Je ka hub kohën bëdi hava. Një është me impact factor military medicine, që ka për 1.5% punimeve, 1.4 është në Bosnian Journal of Basic Science, edhe European Journal of Public Health ka impact factorin 3. Do më thonë edhe njëherë, 39% të revistave had no impact factor, s'kan pas fare impact factor, 7% e kanë pas impact factor ma pak se ne, 7% ma shumë se 0.5, median factor overall është 1.6. 66.7% punimeve që janë bëtu për Kosovës janë në open access journals. Në ka disa open access journals që janë të mira, për cilat ndonë se ju prap duni mi pagu argjimet e botimeve, shkojnë vigorous review. But most of them, the only review që e kanë, kur tia u qënë qekun atyne për mes bankës. So who's publishing? This is really good. And it's terrible at the same time. Vetëm 46% të 1819 punimeve janë bëtu me autorë që Kosovari ka qenë numëri. Medium factor, 1.0. 45% nuk ka qenë Kosovar. No Kosovar authors at all, 8%. Look at this. Kur s'ka pas hiç Kosovar, mean factor is 7.8. Missing affiliation u kon 1%. Do më thonë, ne kur po na po vim, na të hujt, s'po besoj që thash që shtu na të hujt, se s'jom i huj. Po vim këtu, po i morëm dhonat, po bojmë doktoratura në Amerikë, në Francë, në Gjermani, në përbot, po i bojtojmë ato, po na Kosovarët nuk jenë antarë botimeve. We have to ask ourselves, what the hell are we doing? Okay? Departamentet për cilat janë botu, mjekësia interne 10%, kirurgjia 6%, shkencat bazike 5%, shkencat dentare 4%, pediatrie 3%, farmakologjia 2.5%, physical therapy 2%, ginekologi e obstetrik 1.5%, anestesia 1%, dermatologi 1%. I love collaboration. Unë kom qef shumë me bashkëpunu me njerëz. Ama 52% punimeve tona nuk janë veç tonat. Janë botume në kolaboracion me vende tjera. 9.5% me Amerikën e këto pesheni këto dhona tjera. Unë nuk muj me besu, se prej 1998 deri sot, kena 4.1% bashkëpunim me Serbinë e 4% me Shqipninë. Kena 4% me Gjermaninë, Italinë 3% e këto e tjera. Me Francën 2.1%. 95% punimeve janë anglisht, natyrisht kjo është rezultati metodologjisë tonë, se ne kemi përdor gjuhën angleze e këto tjera që kemi gjetë gati rastisht. 1.4 rusisht, serbisht gjysa 0.5%. Hajde të këshirëm kualitetin e punimeve. 85% botimeve që kanë dalë për 1998 janë background information, expert opinion. A dhe qëka është opinioni ekspertve? është si në nësjetulla. Ne gjithi kemi. Po
unless we protect them from smell, they all smell. Case series reports, 5.2%. Case control studies, 3%. Vetëm 1.5% janë meta-analysis and systematic review. That's the top-notch article. And that's why Dr. Bayraktari and the other team did the other night won the prize of the best papers. Because this is the highest quality paper that can be published. Okay? So, nga baza, është s'ka kurfra kualiteti, dherin pjedestal që është meta-analysis. 39% këtyne, do më thonë, nuk kanë kurfra vlefte. Frequency distribution of Kosovar first author among published articles. 1/3 e 1.5% kanë qenë Kosovarët autorët parë. Në qëtë klasën më të naltë, më të mirën. 2.2%, 1/3 e 2.2% në randomized studies. Në cohort studies, gjysa e 2.1%. Control studies, gjysa e 3%. Case series, 5.2%. 85% që thash background information. Kjo është një grafikon që tregon prej basically që ato që ju tregova për parë në mënyrë grafike. Sa ma shumë gjatë viteve, peshe sa ka ra impact factor. Po natyrisht se nuk është fair, nga se në ato vitet të luftës nuk ka pas natyrisht shkencëtar kosovar, se na ju keni qenë gjithë, s'kom qenë në podrum, ju gjithë keni qenë për podruma. Prandaj it's okay. Po the world is writing about us, and the higher journals of articles, they have no decency to put their damn names of the authors of Kosovo. That is really not decent. Decent është ndershme. So eventually, we start creeping up a little bit. Impact factor është ka fillon pak më rrit. Kjo është një analizë shumë interesante. Për vitin 2003 dhe 2018. Për vitin 2003 e hekum ato që është aberrante ajo faktor me qenë aq nalt. Ta që çfarë bëjmë për 2003-s? Tash jena 2 vjet mas lufte, 3 vjet, 4 vjet. So, impact factor shkon poshtë, dhe në vitin 2009. Vetëm në 2009 ka fillu marrë, domethënë prej vitit 2003, dhe na ka dashur me orë në vitin 2018, që me orë në nivelin ku kemi qenë në vitin 2003. So trend is good, okay. Country territory outputs, kjo është një analizë që është shumë e sofistikume, edhe unë pysho ku është Kosova. Shumë bon atje. Okay. Natyrisht, shumica punimeve janë bëtu prej Kosovës, prej Prishtinës 74%, 5% janë prej vende tjera, ato tjerat nuk kanë, s'kena mujtë me gjetë prej ka kanë ardhur. Universiteti ma shumëti tjera. H-index factor është një metodologji shumë e sofistikume për me pa nivelin e kualitetit shkencës në vend, ne jemi shumë bon, shumë poshtë. So, conclusion. Ne kemi një gjendje akute. E unë si kirurg, kur është diçka akute, I have to do something about it. Mu marrë me atë punë many herë. And we need to take measures immediately. Na duhet me marrë masa. Fondet, unclear system research, the teaching load level, and little time for research. Apo as njëri prej neve nuk kemi kohë më marrë me hulumtime shkencore, se hulumtime shkencore nuk janë pjesë e punës tuaj, nuk janë përqindje pjesës. Prandaj edhe shumë poor access to contemporary literature journal, although prej vitit 2002 ne kemi gjitha revista shkencore të botës në qendrën e telemjekësisë Kosovës. Po
Na duhet me qenë sinqert me vetveten. Nuk është produktiviteti që ajo që vendos a jemi të mirë as jemi të mirë. E vendos kualiteti i punimeve që na I botojmë. Për shembull, usefulness, përdorshmëria e atij punimit që ne botojmë. Është annual number of papers which belong to top 1% most frequently cited papers on a subject. So probably you cannot see it from there because it's really a very poor graph. But 168 researchers had published in vitin 2015. Do të qenë të barë, të kaldrëta, këta e kanë botu të paktën 40 punime në vjet. But low annual number of 1%. Vetëm këto të kuqet kanë botu 31 për tyne kanë botu punime, ma pak punime, kanë punu për afërsisht 4 punime në vjet, po që jenë top 1%, 1% punimeve që përdoren në botë. So, si mas menimit tem, edhe të këtyre studiusve, që ky punim qartazi demonstron, without a doubt, se ne kena pas një dyshim, se ne kemi nevojë me kriju infrastrukturën shkencore, kapacitetet shkencore, edhe meaning to do science. Gjeneratat mas neve, mas 20 vjetëve, mas 30 vjetëve, nuk kanë me na falë çka po bëjmë na tash. We really have to get our act together, okay? And there is an acute long-term strategy and visionin me ndërtu këtë infrastrukturë to include technical as well as human capacity. Tash punimin e ardhshëm ne do ta bëjmë thash për 20 vjetët e kalume, edhe pastaj do të studiojmë të gjitha doktoraturat, të gjitha magjistraturat edhe me pak korelacionin mes magjistraturave, doktoraturave dhe punimeve shkencore. Na duhet me qenë sinqert me vetveten, edhe na duhet se I kena bërë gjenerat tashme. Unë ju falenderoj, my email is there. Ju falenderit shumë. Faleminderit profesor për prezantimin tuaj interesant. Pyetje për profesorin? Përshëndetje, unë jam Dion Musliu, PhD kandidat në Universitetin e Prishtinës. Faleminderit për këtë punim. Mjafti mirë dhe mjafti qëllum, sidomos për neve gjeneratat e reja që duhet me punu. Shumë I nevojshëm dhe që duhet vazhdimisht kemi në çdo konferencë të tillë. Fillimisht ajo pjesa e fundit, se s'po du me marrë shumë kohë, te pjesa e fundit ku e përmendet tek teaching load, pra që po I pengon të bëjmë punime, mendoj që pikërisht duhet të ndrohet strategjia këtu, sepse nuk është qëllimi që vetëm stafi universitar, sepse dhe prej dhënave tua pam që shumica punimeve po publikohen vetëm prej pjesës universitare, do të thotë të Universitetit Prishtinës, ose ndoshta edhe fakulteteve të tjera private ose publike. Qysh pikërisht këtu pra është problemi, sepse duhet të ngritet pra vedia tek profesionistët e tjerë shëndetësor, ata të cilët nuk kanë qëllim për jetën akademike ose nuk kanë ambicie të tilla, pra ata duhet të stimulohen që të vazhdimisht të publikojnë dhe të ngritet përqindja, sepse ashtu kështu niveli profesionistëve që punojnë në universitet është shumë I vogël në krahasim me ata që punojnë në pjesën klinike. Pra çka duhet bërë në këtë aspekt, si mendoni ju, dhe pjesa tjetër si mendoni që ndikojnë konferencat e tilla si kjo sot dhe dje që po zhvillohet tash, ku një pjesë e madhe profesionistëve shëndetësor, pra për shkak se është obligim licencimi, shfrytëzojnë për marrjen e pikëve, kurse në anën tjetër, pra a mendoni se ndoshta do të kishte qenë më mirë që licencimi të kushtohet nga publikimet në konferenca, qoftë vendore ose ndërkombëtare, apo është në rregull kështu pra me vetëm pjesëmarrje? Faleminderit. Këtu ka shumë komente edhe shumë pyetje të rëndësishme, e pa mundur për mu në 2 minuta të ashtë mu përgjith në gjitha. Një çështje shumë e qartë. As punimi jonë, tash ne do të abëtojmë të punim,
as një analizë një ditore, pavarësisht se jena 200 veta këtu ose 100 veta, nuk mujna me ndru, me kriju strategjinë për kohën e ardhshme. Unë shpresoj se një punim i tillë do të del në tavolinin atyne që marrin vendime, me mbyll institutet shkencore, mos me i trajtu shkencëtarët në mënyrë të duhur, ose je kirurg, ose si je burr i mirë, si je doktor i mirë. Në atë nivel na duhet me punu. Një çështje shumë e qartë se as universiteti, veç universiteti, e as veç spitali, se të ndonë se janë bashkë, megjithatë në spitali e universiteti kanë ndamje, nuk mujnë me i bo vetën. Neve na duhet me kriju platformën, me kriju kushtet që institucionet shkencore të pavarura t'jenë prezente me kandidatët si ku që jeni ju, e grupi juj, e studentëve, tashëm, që t'jenë, when you are a candidate for PhD, that's a real damn thing. Unë si jo ma që me unë kur si mbo PhD. Se në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, you don't really have to do that. Musëm duhet mu bo profesor me pas PhD, mu duhet me pas punime në revistat të rëndësishme. Po, neve na duhet me punu, me kriju, me ndru krejt menimin për ndaj shkencës, edhe I have a wish list, me më thonë tash për vit 3, marë babadimi, me thonë qa përdojnë, doktor Rifat, kësha thonë që gjdo department klinik që kanë, me fut one basic scientist, aty, edhe 3-4 shkencëtarë që unë kur i thëmë ati shkencëtari tim, thëmë, really, a është kjo pi 0.005? Thot, no, nuk është ma pak se 0.05, është 0.05. E unë, menon që unë mu i mja ndrua atina menimin? Absolutisht jo, se ajo është shkencëtar. Prandaj, it's a long way, but we just need to wake up. Okay? Ju faleminderit shumë. Mirë, atëherë po filloj me seksionin e pasditës. Realisht, ligjërusja e dytë është profesorisha Nevile Heta me temën vlera diagnostike të kromoglobulinisë A si një biomarker i tumorëve neuroendokrin. Urno, profesorish. Faleminderit për ftesën, përshëndetje. Tema ime titullohet vlera diagnostike e kromoglobulinës A si një biomarkues i tumoreve endokrine. Në fillim, disa konsiderata në lidhje me tumoret neuroendokrine, do t'i referojmë gjithmonë me nec gjatë lekturës sime. Janë një grup heterogjen malignitetesh, të cilat i përkasin familjes së neoplazive maligne solide. Zhvillohen prej qelizave neuroendokrine, të cilat janë të shpërndara kudo, veçanërisht në zorë dhe në pulmone. Shumë nes karakterizohen nga aftësia për të depozituar dhe sekretuar peptide, neuroamina, të cilat shkaktojnë simptoma klinike të ndryshme, ose mund të jenë dhe asimptomatike apo të heshtura. Faktikisht janë përshkruar herët, në fillim janë përshkruar si tumore benigne, dhe kjo është arsyeja që janë emërtuar në fillim si tumore karcinoide. Shumica e tyre zhvillohen në sistemin gastrointestinal apo sistemin bronko-pulmonar. Faktikisht karcinoid është një term gjenerik që nuk duhet ngatruar, pasi ato kanë malignitet të lartë si tumore, është një term gjenerik i cili përdoret për një sindrom karakteristike, e cila shkaktohet nga çlirimi i aminave bioaktive në sistemin qarkullues. Studimet epidemiologjike raportojnë një rritje të rëndësishme të incidencës dhe prevalencës në të gjithë botën. Arsyet janë të ndryshme. Ndoshta kjo ka ardhur si rezultati i rritjes së ndërgjegjësimit të mjekëve, ndoshta si rezultati një diagnoze më të mirë dhe më tej e ndjekur me trajtim, ndryshimet e stilit të jetesës, faktorët ambiental dhe njëkohësisht përdorimit të disa medikamenteve. Tumoret neuroendokrine, përveç se klasifikimit të tyre anatomopatologjik, në të cilën unë nuk po e diskutoj, kanë edhe një klasifikim në bazë të simptomave të tyre sekretore, sepse faktikisht këto janë shenjat e para të cilat ndishen mjekët. Tumoret neuroendokrine përcaktohen si funksionale dhe jo funksionale.
Tumoret neuroendokrine funksionale çlirojnë një gamë gjërë peptidesh vazoaktive apo amina biogjene duke shkaktuar vendosjen e disa simptomave sistemike të cilat ne I quajmë me një term të përgjithshëm sindrom karcinoid, dhe ky është një manifestim primar në 8 deri në 35% të pacientëve me ne. Këto simptoma janë simptoma të cilët mund të konfundohen dhe me shumë situata të tjera patologjike. Simptomat janë edema, djersitje, flashing, bronkokonstriksion, simptoma gastrointestinale, dhimbje abdominale e tjerë. Disa nete funksionale çlirojnë hormone ose peptide, duke shkaktuar njëkohësisht dhe simptoma hormonale. Netet funksionale nuk shoqërohen me sindrom karcinoid apo sindrom hormonale, janë shumë të vështira për të detektuar. Simptoma shoqëruese shpeshherë lidhen vetëm me rritjen e masës dhe momentin e metastazimit. Si përfundim, netet janë tumore, janë malignitete të cilat karakterizohen nga një diagnoze vonshme. Diagnoza e tyre është një proces multinodular, shumë kompleks, I bazuar në simptoma klinike, të dhëna imazherike, markuesit biokimik laboratorik dhe në fund konfirmimi I tyre histologjik. Rritja e tyre është e kandalt, jo simptomatike, me aftësi shumë të madhe metastazimi, që në madhësi shumë të vogël. Domethënë madhësi shumë të vogël ka një kapacitet shumë të lartë metastazimi. Gati 50% e pacientëve që diagnostikohen në fazën e tyre metastatike. Simptomat janë diverse, jo karakteristike, jo specifike dhe shpeshherë konfundohen, siç e thash më lart, me patologji të tjera, shpeshherë diagnoza e saktë vendoset vetëm pak muaj para vdekjes. Në këtë kuadër është shumë I rëndësishëm përdorimi I duhur I markuzëve tumoral, I cili mund të jetë një ndihmës shumë e madhe në diagnozën e necëve, në sidomos të atyre që kanë mungesë një sindromi sekretar. Sot kemi një diapazon të gjerë testesh biokimike specifike dhe gjenerale në dispozicion të pacientëve simptomatik, të cilët mund të ndihmojnë në diagnozën fillestare, në vlerësimin, trajtimin dhe njëkohësisht mund të japin informacion për prognozën. Atëherë slajdi ju demonstron diagnozën e vonshme të tumoreve neuroendokrine, praninë e tumorit primar, ai metastazon shumë shpejt dhe më tej jepen, domethënë simptomat vinë më vonë, domethënë pas metastazimit, me flashing, diare deri duke shkaktuar dhe vdekjen. Kemi një sër markuesish të cilët sot janë në qarkullim, por biomarkuesi më I rëndësishëm, më I vlerësuar është pikërisht kromaganina A, I cili është markuesi më I rëndësishëm general dhe që rekomandohet tomatet në çdo pacient me të dyshuar me për tumor neuroendokrin. Një kalim shumë të shpejt, domethënë të një terminologjie se çfarë janë graninat, janë struktura të cilat janë studiuar që 30 vite më parë, por gjatë 15 viteve të fundit ka pasur një hovë studimor të tyre, janë një familje gjërë proteinash një vargore, prodhohen, depozitohen në vezikula dhe sekretohen në qelizat neuroendokrine. Përderisa ka një përhapje shumë të gjerë, kuptohet që gjenden kudo në organizëm, domethënë gjithë qelizat neuroendokrine janë të afta që të sekretojnë granina. Pra, për arsye të shpërndarjes së tyre të gjerë në gjithë sistemin neuroendokrin dhe sekretimit të tyre së bashku me peptidet hormonale dhe amina biogjene, ato sot konsiderohen si një markues klinik për vlerësimin e aktivitetit sekretor të qelizave neuroendokrine normale ose neoplazike. Këtu është një paraqitje e familjes së graninave, kemi disa tipe graninash, kromagranina A, B, sekretogranninat të numrave të ndryshëm. Faktikisht është kromagranina A, e cila është e izoluara e para në medulën surenale dhe njëkohësisht ajo që është më e studiuara në aspektin struktural, biokimik dhe njëkohësisht si biomarkues të tumoreve neuroendokrine. Këtu kemi të dhënat, nuk po zgjatem, të dhënat biokimike karakteristika të kromagraninës A, është granina kryesore, siç e thash më lart, në përbrojtje të strukturave dhe granulave sekretorin qelizat neuroendokrine. Në qelizat normale bëhet një sekretim normal I kromagraninës, e cila ka disa funksione, të cilat akoma janë në studim të vazhdueshëm. Mendohet që kromagraninat marrin pjesë në paketimin intraqelizor të peptideve, marrin pjesë në rregullimet e rrugëve sekretore, në proceset proteolitike, në proceset e post-translacionit e tjerë. Gjithashtu, prej tyre mund të gjenerohen peptide, të cilat kanë aktivitete biologjike, domethënë si rezultati ndarjes, e thënë thjesht, të tyre,
prodhohen një sër peptidesh të cilat kanë funksione specifike, siç është vazostatina, katestatina, parastatina e tjerë. Përdorimi klinik i kromarganinës A. Meqense prodhohet në të gjitha qelizat neuroendokrine, shumë studime kanë treguar që prodhimi dhe sekretimi i tyre në gjak rritet në tumoret të ndryshme endokrine të tilla si feokromocitoma, tumoret karcinoide, tumoret endokrine të pankreasit, neuroblastom, tumoret gastrointestinale, karcinomat pulmonare me qelizat vogla, tumoret e prostatës dhe tumoret neuroendokrine jo funksionale. Pse është e rëndësishme? Sepse ajo na jep një informacion të rëndësishëm në lidhje me vlerësimin e prezencës së tumorit, me progresionin, shtrirjen e tij, volumin, mbijetesën, prognozën dhe njëkohësisht suksesin e terapisë. Unë do t'ju jap disa shembuj të disa punimeve të cilat demonstrojnë vlerën klinike të kromagraninave. Në lidhje me prezencën e tumorit, janë vënë re nivele të larta të kromagraninës, kryesisht në plazmën e pacientëve me nete të ndryshme hormonosekretore dhe njëkohësisht jo sekretore. Kromagranina gjithashtu ndihmon në diagnozën e tumoreve endokrine, të cilat klinikisht janë të heshtura, pra nuk kanë simptoma, janë jo funksionale. Kromagranina sot përdoret gjithësisht një mjet diagnostik dhe rekomandohet nga shumë shoqata botërore si një markues i përgjithshëm i tumoreve neuroendokrine. Në këtë punim, i cili është realizuar me 211 pacientë dhe njëkohësisht me 180 subjekte kontrolli, janë vënë re nivelet të larta të kromagraninës në tumoret karcinoide, feokromocitom, tumoret endokrine të pankreasit, karcinomat pulmonare, Merkel cell tumors, gastrinoma e tjerë. Nivelet e larta të kromagraninës nuk lidhen jo vetëm me praninë e patologjisë, por njëkohësisht edhe me shtrirjen e sëmundjes. Në pacientët të cilët janë me metastaza hepatike, paraqiten nivele më të larta të kromagraninës krahasuar me ato pa metastaza. Nga ana tjetër, edhe numri i metastazave është i rëndësishëm. Në studime është treguar që nivelet e plazmatike të kromagraninës A në metastazat hepatike multiple janë më të larta se sa në rastin e pacientëve të cilët kanë një numër më të vogël metastazash, më të vogël se 5. Do të thonë kemi një ndryshim të numrit të niveleve dhe nga numrit, do të thonë nga shtrirja e metastazave në hepar. Lidhet në mënyrë pozitive njëkohësisht me volumin e tumorit dhe shumë e rëndësishme është që kromagranina A lidhet me rekurencën e sëmundjes. Grafiku i jep një case report, rastin e një pacienti i cili është operuar me tumore karcinoide në mënyrë radikale, pas operacionit ka pas të dhëna negative imazherike, si në skaner, ultrasound dhe njëkohësisht me një kromagranin në nivele normale, dhe pas disa muajsh ndjekjeje është vënë re që nivelet e kromagraninës janë rritur duke i paraprirë ndryshimeve imazherike. Do të thonë, shikohet shumë në grafik se si rriten nivelet e kromagraninës, në një kohë që të dhënat imazherike vazhdojnë që të qëndrojnë negative. Do të thonë, të dhënat e skanerit, ultrasoundit, PET-it vazhdojnë që të qëndrojnë negative dhe në momentin kur ultrasound ka vënë re metastaza hepatike, nivelet e kromagraninës kanë qenë shumë të larta. Si çdo markues tjetër tumoral, interpretimi faktikisht nuk është kaq i thjeshtë, është pak i vështirë dhe sidomos vendosja e vlerave normale, pasi gjithmonë markuesit tumoral, që dim ne i vlerësojmë me anë të specifitetit dhe sensitivitetit. Specifiteti dhe sensitiviteti i kromagraninës A si tumor marker varet gjithmonë nga nivelet cutoff që vendosim dhe këto nivele cutoff faktikisht vendosen në mënyrë specifike në laboratore dhe në vende të ndryshme. Domethënë nuk mund të vendosim norma të cilat janë shumë precize. E dim që përdorimi një cutoff të ulët shkakton rritje të sensitivitetit, por ama nga ana tjetër na shkakton një ulje të specifitetit dhe e kundërta. Nivelet e kromagraninës A dhe sensitiviteti varen fuqimisht nga lokalizimi primar i tumorit, nga varësia, do të thënë varet nga lloji i tumorit dhe njëkohësisht nga përhapja e tij metastatike.
sensitiviteti dhe specifikiteti i kromarganinës saj qëndrojnë shumë të larta, gjithashtu dhe në tumore të cilat janë jo funksionale. Dhe ky është një fakt shumë i rëndësishëm për diagnozën e hershme, sidomos të neteve të cilat janë të heshtura, pra që nuk e kanë sindromin sekretar. Atëherë këtu është një shembull krahasimi për përcaktimin e sensitivitetit dhe specifitetit. Në qoftë se vini re, në qoftë se ne rrisim sensitivitetin kur krahasojmë pacientët normal me ato me net, specifitetin e kemi më të ullët dhe anasjeltas. Zakonisht vendoset një katof i cili qëndron, varet edhe nga njësia mace, që shkon nga 84 deri 87 unitet për litër, në të cilin konsiderohet si katofi më i përshtatshëm me një specifitet të përqyer dhe njëkohësisht me një sensitivitet që shkon ke 55%. Nuk është kaq e thjeshtë që të bëjmë interpretimet e niveleve të kromarganinës, pasi shumë influenca ka nga patologji të ndryshme apo situata të ndryshme të pacientit. Për shembull, në dëmtimet e funksionit renal, kemi një retension të kromarganinës, e cila si pasojë mos eliminimit renal arrin vlera më të larta se sa në rastet me net. Kështu që gjithmonë rekomandohet që të eksplorohet edhe funksioni renal në mënyrë paralele me nivelin e kromarganinës, pra matet paralelisht kromagranina dhe njëkohësisht kreatinina plazmatike për të përjashtuar insuficiencët renale. Nga ana tjetër, mjekimet me inhibitor të pompës protonike apo me antagonist të receptorëve histaminik shkaktojnë rritje të nivelit të kromarganinës. Gastritja atrofik kronik, gjithashtu, dëmtimet e funksionit hepatik mund të bëjnë një rritje të moderuar të kromarganinës, pasi është hepari i cili merr pjesë në metabolizmin e kromarganinës, ose në këta pacient mund të kemi ndoshta edhe në pacientët të cilët kanë dëmtime të funksionit hepatik, kemi edhe një aktivizim apo një prekje të sistemit neuroendokrin, njëkohësisht sëmundja inflamatore e zorës, shpeshherë sindromi i zorës së irritueshme jep simptoma pothuajse të njëjta si rastet e tumoreve neuroendokrine dhe në shumë raste dhe konfundohet. Në insuficiencët kardiake kemi një aktivizim të sistemit neuroendokrin dhe kemi një nivel të lartë të kromarganinës, e cila lidhet në mënyrë të drejtë për drejtë dhe me gravitetin e sëmundjes, sëmundja Parkinson, hipertensioni i cili është i patrajtuar, shtatzania, trajtimet me steroide dhe hipertiroidizmi. Shumë shkurt do t'ju bëj një paraqitje rasti, ne akoma i kemi në studim dhe akoma nuk kemi nxjerrë rezultate, pasi tumoret janë shumë të rralla, domethënë shumë rrallë kapen në praktikën klinike. Një pacient 55 vjeçar shtrohet, domethënë në repartin gastroenterologjisë simptomat: dhimbje abdominale, anoreksi, humbje peshe, vështirësi në respiracion, pa diarre, pa afshe, pa hipertension. Diagnostikohet në departamentin pneumologjisë, pasi është diagnostikuar me një fibrozë posttuberkulare. Dhe në ultrasound bëhet një deteksion i metastazave hepatike. Domethënë ky është momenti i parë, çohet për ekzaminime më thelluara, realizohen ekzaminimet biokimike, nuk ka asnjë ndryshim, për shembull të markuzëve të tjerë tumoral dhe njëkohësisht të antigenëve, ka vetëm hiperglicemi dhe hipokalemi. Vlerat e elektroforezës janë normale, përveç se një albumine të ulët, hemograma është krejtësisht normal. Kromagranina gjendet në nivele të larta dhe më tej diagnostikohet me tumor neuroendokrin të vërtetuar nga ekzaminimi histologjik. Këtu janë dhënat e pacientit, dhënat imazherike të pacientit. Metodat e matjes, ndoshta kjo është më shumë për mjekët e laboratorit, do t'i them shumë shkurt, matet me metoda imunokimike, ne kemi matur me ELISA. Ka një karakteristik, kromagrina A nuk ka një kalibrim standard universal për metodat e dozimit të saj. Metodat të ndryshme mund të përdorin kombinime të ndryshme antigenesh dhe antikorpesh dhe reaktiviteti është i ndryshëm në variante të ndryshme të fragmentit të proteinës. Si pasojë dhe vlerat referente dhe rezultatet individuale të pacientëve ndryshojnë në mënyrë signifikante nga njëra metodë në metodën tjetër dhe në asnjë mënyrë nuk duhet të krahasohen në mënyrë direkte. Do të thotë që do të vendoset, domethënë duhet të rivlerësohet nëse ndryshohet metoda. Domethënë pacientit duhet të rivlerësohet nga e para nëse ne kemi ndryshim të metodës. Pra matit në seri mund të realizohen me të njëjtën metodë. Nëse ndryshojmë, atëherë do shkojmë në rivlerësim të pacientit. Kjo është kurba që neve realizojmë për matjen e kromagraninës, e theksojmë se çdo laborator duhet që stabilizojë vlerat e tij cutoff. Përfundime,
Kromagranina është një markues mjaft i mirë qarkullues i tumoreve endokrine deri tani, ai është biomarkues tumoral i përzgjedhur dhe i rekomanduar në të gjitha rastet e dyshuara për nete, kryesisht ato gastrointestinale, meqense kanë përhapjen kryesore. Kromagranina A paraqet kombinimin më të mirë të mundshëm të sensitivitetit dhe specifitetit krahasuar me biomarkuesit e tjerë, me vlerë diagnostikuese në netet gastrointestinale, ka vlerë klinike në diagnozë, prognozë, ndjekje, është indikator i shtrirjes dhe madhësisë së tumorit dhe njëkohësisht indikator i pavarur i mbijetesës. Theksojmë se intervalet e referencës ndryshojnë në mënyrë signifikante ndërmjet metodave të ndryshme dhe nuk mund të krahasojnë në mënyrë direkte. Matjet në seri duhet të realizohen me të njëjtën metodë, duhet në interpretim, duhet kemi parasysh që situatat benigne mund na shkaktojnë rezultate false pozitive duke na influencuar në interpretim. Rekomandojmë përcaktimin e kromagraninës në të gjitha rastet e dyshuara klinikisht me NET, gastrointestinal, si dhe ndjekjen e rasteve dhe përdorimin e saj për ndjekjen e rasteve të diagnostikuara të mjekuara. Faleminderit. Faleminderit profesoresh Nevila. Pyetje? Faleminderit. Faleminderit. Në radhë është profesoresha Anila Bukon nga Tirana me temën e radhës harmonizimi si standard laboratorik mjekësor në Shqipëri, standardizimi dhe akreditimi i tij sipas standardeve ISO 15189. Urdhno profesorisht. Faleminderit. Në radhë të parë desha të përgëzoj Odën e Mjekëve të Kosovës për organizimin e këtij aktiviteti, që kam mbledh bashkë gjithë mjekët e Kosovës dhe një aktivitet mjaft interesant, duket edhe nga pjesëmarrja që është ndjekur me interes për shkak edhe të cilësisë që ka. Po ashtu desha të falenderoj për ftesën që na ka bërë për të dhënë eksperiencën tonë, për ndarë eksperiencën tonë në fushën e mjekësisë laboratorike, që në të vërtetë është një fushë e rëndësishme diagnozës e trajtimit e follow-upit, parandalimit e parashikimit dhe gjithnjëherë tepër po rrit peshën e saj në mjekësi. Sigurisht mjekësia laboratorike përbën një element të rëndësishëm në sistemin publik shëndetësor në Shqipëri, jam e sigurt edhe në Kosovë, dhe tashmë është e qartë se prej shumë vitesh është evidentuar që 70% e vendimarrjes mjekësore bazohet në testet laboratorike, të cilat janë të domosdoshme në diagnozë, janë të domosdoshme në trajtim, në ndjekje të pacientit, në parashikim të sëmundjes, në depistim, në parandalim, në mjekësinë e personalizuar. Gjithnjëherë tepër po rritet pesha dhe vlera e mjekësisë laboratorike për mjekësinë klinike. Prej disa vitesh në Europë ka një lëvizje të fuqishme drejt harmonizimit profesional të mjekësisë laboratorike, me qëllim jo vetëm lëvizjen e lirë të specialistëve, profesionistëve, por dhe me qëllim unifikimin e shërbimit shëndetësor, mjekësor, laboratorik ndaj pacientëve. Ky harmonizim është inkurajohet fuqishëm nga shoqata europiane e mjekësisë laboratorike, nga shoqata botërore, dhe fokusohet kryesisht në nxitjen e njohjes së specialiteteve të mjekësisë, fokusuar kryesisht në edukimin akademik të tyre, për të unifikuar ose më mirë të themi për të harmonizuar silabusin e specializimit pas universitar të tyre, si dhe nxitjen dhe unifikimin e standardeve laboratorike përmes aplikimit të standardit ndërkombëtar, tashmë ndërkombëtarisht të njohur ISO 15189 në laboratorët europian dhe jo vetëm. Sigurisht harmonizimi dhe aplikimi i standardeve në mjekësinë laboratorike mundson që kjo mjekësi të ofrojë teste laboratorike me të njëjtën cilësi, pavarësisht se ku kryen ato, pavarësisht nga gjerësia gjeografike ku kryen. Pacientët janë një lloj kudo qofshin ata, duhet marrin shërbim cilësor kudo qofshin. Dhe pikërisht këtë cilësi dhe standard e siguron aplikimi i një standardi të unifikuar, siç është 15189. Shoqata e biokimistëve klinik dhe mjekësisë laboratorike shqiptare është një shoqatë e themeluar në vitin 1992
e cila përbën një bashkim vullnetar të gjithë mjekëve profesionistë të fushës, me qëllim, me fokus kryesor, sigurisht përmirësimin e shërbimit laboratorik mjekësor në Shqipëri, edukimin e vazhdueshëm të mjekëve, njohjen e tyre me trendet e fundit dhe njëkohësisht harmonizimin e mjekësisë laboratorike, në fakt është fokusi i kësaj shoqate. Shoqata shqiptare e mjekësisë laboratorike është anëtare me drejta të plota prej shumë vitesh e shoqatës europiane të mjekësisë laboratorike dhe shoqatës botërore të mjekësisë laboratorike, dhe këtu gjej rastin të përgëzoj shoqatën e biokimistëve klinik të Kosovës, që para një viti, përmes një këmbgulje profesionalizmi, dëshire të jashtëzakonshme, është pjesë dhe antare plot me të drejta të plota e të shoqatës europiane, të shoqatës botërore të mjekësisë laboratorike, dhe kjo është vërtet një arritje jashtëzakonisht e madhe që ka bërë shoqata e biokimistëve klinik të Kosovës. Shoqata shqiptare e mjekësisë laboratorike është një pjesëtare aktive sidomos në regionin e Ballkanit, ka organizuar 3 aktivitete ballkanike në Tiranë dhe fokusi i saj prej shumë vitesh është pjesëmarrja e saj së bashku me Departamentin me Universitetin e Mjekësisë për të nxitur harmonizimin e mjekësisë laboratorike në Shqipëri përmes nxitjes së harmonizimit të kurrikulës dhe silabusit të specializimit pasuniversitar në mjekësi laboratorike, si dhe përmes aplikimit dhe nxitjes së aplikimit të standardit 15189 në laboratorët mjekësor shqiptar. Ashtu si kurse jam e sigur dhe në Kosovë, mjekësia laboratorike në Shqipëri përbëhet nga 3 specialitete, nga mikrobiologjia, nga biokimia klinike dhe nga anatomia patologjike, dhe për shkak të këtyre specialiteteve ne kemi 3 tipe laboratorësh të mjekësisë laboratorike. Bazuar në të dhënat e vitit 2018 në Shqipëri, operojnë 50 laboratorë publik dhe 174 laboratorë privat, gjithmonë të specialiteteve të biokimisë klinike dhe të biokimisë dhe të mikrobiologjisë. Lidhur me edukimin e specialistëve të mjekësisë laboratorike në Shqipëri, besoj se është i ngjashëm me atë të Kosovës, pra praktikisht specialistët e mjekësisë laboratorike në Shqipëri, qofshin mikrobiolog, biokimist klinik ose anatom patolog, në radhë të parë duhet të kenë një formim në mjekësi të përgjithshme, 6 vjeçar. Më pas, ata pas provimit kombëtar licencohen nga urdhri i mjekëve dhe më tej vazhdojnë edukimin e tyre për të marrë një specialitet duke realizuar një konkurs bazuar në meritokraci dhe në preferencë, ku mund të zgjedhin një nga degët e specialitetit mjekësisë laboratorike. Të 3 degët e specialitetit mjekësisë laboratorike kanë një kohë zgjatje 4 vjeçare dhe në fund të tyre, pas dhënies së provimit përfundimtar dhe diplomës, këta mjek diplomohen si mjek specialist të laboratorit. Konkretisht në vitin 2018 ne kemi të licencuar 90 mjek nga urdhri i mjekut. Këto janë të dhënat e urdhrit të mjekut. Kemi 90 mjek të licencuar si mjek specialist biokimi klinik, 78 mikrobiolog dhe 29 anatom patolog. Në laboratorët mjekësor veç specialistëve, mjekëve specialist, punojnë edhe teknikët e laboratorit, të cilët kryen një studim 3 vjeçar bachelor në universitete publike dhe private, dhe më pas i japin provimin kombëtar, licencohen si të tillë. Po ashtu ata mund të vazhdojnë një edukim të mëtejshëm akademik, duke marrë master profesional 1 vjeçar apo master shkencor 2 vjeçar, dhe si të tillë mund të punojnë të pavarur, ndryshe nga ata të cilët kanë diplomën bachelor, që kanë një periudhë të caktuar që duhet punojnë në varësinë e një tekniku laboratori me eksperiencë. Ndryshe nga teknikët e laboratorit të cilët mund të edukohen në universitete publike dhe private në Shqipëri, mjekët specialistë të laboratorit, vendi i vetëm ku realizohet specializimi pas universitar është Universiteti i Mjekësisë, Fakulteti i Mjekësisë, Departamenti i Laboratorëve. Fakulteti i Mjekësisë është një fakultet relativisht i vjetër, i themeluar qysh në vitin 1952, riorganizuar në formën e një universiteti në vitin 2013, është një fakultet i cili ka në dispozicion praktikisht Departamenti i Laboratorëve, 5 laboratorë universitar, ose më mund të themi që ky universitet ka në dispozicion 5 spitale universitare për realizimin e funksioneve të tija akademike.
Specialiteti I biokimisë klinike në Shqipëri ka filluar për herë të parë në vitin 1984, ndërsa I mikrobiologjisë në vitin 1982. Pra ne kemi shumë vjet, të cilët kemi shumë vjet që ofrojmë specializimin pas universitar në mjekësitë laboratorike. Sigurisht ky specializim ka ndryshuar në vite, do ta shikojmë konkretisht se si ka evoluar. Kjo ishte një panoramë e përgjithshme për sistemin laboratorik mjekësor në Shqipëri dhe tash do ndalem në 3 hallka kryesore se si shoqata e biokimisë klinike dhe mjekësisë laboratorike shqiptare dhe departamenti I laboratorëve është përpjekur të harmonizojë profesionin e mjekësisë laboratorike në Shqipëri përmes harmonizimit të edukimit akademik dhe kurikulës së specializimit në të 3 fushat, përmes standardizimit të mjekësisë laboratorike dhe implementimit të standardit ISO 15189 dhe përmes reformimit të mjekësisë laboratorike realizuar përmes centralizimit, nxitjes së teknologjisë dhe krijimin të një rjeti laboratorik publik shqiptar. Hapi parë, ose mund të themi një hap shumë I rëndësishëm lidhur me harmonizimin e profesionit tonë në Shqipëri, është realizuar në vitin 2015, kur Departamenti I laboratorëve në Fakultetin I Mjekësisë, si kërkesë e standardeve kombëtare të cilësisë nga Ministria e Arsimit, rishikoi kurikulën e specializimit pas universitar dhe aplikoi një kurikul të re në ndritën e 2 rekomandimeve europiane, në ndritën e rekomandimit ose silabusit europian të vitit 2012 dhe në ndritën e rekomandimeve të shoqatës europiane të mjekëve specialist, e cila po ashtu ka një silabus për specializimin pas universitar në mjekësi laboratorike. Kozgjatja e specializimit pas 2015-ës u bë 4 vjet dhe komplet edukimi mjekësor I specialistëve të mjekësisë laboratorike, mikrobiolog apo biokimist klinik apo anatom patolog, shkoi 10 vjet. Pra, me këtë ndryshim në kurikul dhe me këtë përmirësim në kurikul, gjithmonë në respekt të kurikulave dhe silabuseve të rekomanduara europiane nga shoqatat europiane, mjekët specialistë të laboratorit kanë një edukim 10 vjeçar që është një minimum I kërkuar nga direktivat europiane. Kjo tabel tregon thjesht evolucionin e specialitetit mjekësisë laboratorike në Shqipëri, I filluar në 82-shin dhe në 84-ën, fillimisht ka qenë një specializim 2 vjeçar, më pas shumë shpejt u shtri në 3 vjeçar dhe pas vitit 2015 është një specializim 4 vjeçar I plot, siç u thash, bazuar në silabusin e rekomanduar nga EC4 dhe nga shoqata europiane e mjekëve specialistë të laboratorit. Tashmë specialiteti biokimisë klinike është një specialitet trivalent, I cili fokusohet kryesisht në kimi klinike, në hematologji, koagulim dhe imunologji, dhe këto janë 3 komponentët kryesor të këtij specialiteti. Është një specialitet me 240 kredite që zgjat 4 vjet. Po të shohim silabusin e këtij specializimi pas universitar, sigurisht pjesën ndërmuese të silabusit e zën në 3 fushat kryesore të specialitetit, por unë do të rish një vëmendjen pikërisht në pjesën e fundit të silabusit, në të cilën janë rreth 6 muaj mjekësi klinike, dhe kjo është në ndritën e silabusit të EC4-s europian të rekomanduar, ku gjithnjë më tepër specialiteti mjekësisë laboratorike po fokusohet dhe po shkon drejt medikalizimit të profesionit. Në qoftë se sot flasim për nxitjet dhe për përfshirje teknologjike, laboratori është teknologji dhe meqense teknologjia vrapon me shpejtësi dhe teknologjia laboratorike vrapon shumë. Kështu që nevoja e specialistëve të laboratorit ose më mirë të themi përfshirja e tyre në procesin e standard, në procesin e cilësisë ose në procese që kanë bërë përpara për shkak të teknologjive të pak të avancuara, kur punët ishin manuale, sigurisht është lehtësuar. Pra, teknologjia dhe avancimi I teknologjisë na ka lehtësuar nga disa detyra, por na e ka spostuar, se mund të themi, objektivin ton shumë drejt mjekësisë. Dhe në të vërtetë në silabusin e ri, një nga objektivat kryesore është përforcimi I medikalizimit të profesionit, dhe kjo duket edhe nga pjesëmarrja e mjekëve të laboratorit në këtë specializim në shumë klinika për të zgjitur raste dhe për të konsultuar raste, ku mjekët e laboratorit gjithnjë më tepër duhet të fokusohen tek interpretimi i testeve laboratorike, tek këshillimi
tek pjesëmarrja e konsultave të përbashkëta me mjekët klinicistë, duke përbërë një pjesë shumë të rëndësishme të konsultave ndërdisiplinore sigurisht në përmirësimin e cilësisë së shërbimit ndaj pacientit dhe në zgjidhjen e problematikave të pacientit. Sigurisht në këtë silabus janë përfshirë edhe dhëna mbi standardin 1589 si një hap i rëndësishëm për të njohur specialistët që do dalin në të ardhmen me këtë standard në mënyrë që ta aplikojnë në laboratorët e tyre publike privat. Ky është kursi i parë i diplomuarve, që është diplomuar vitin 2019. Është kursi i parë i diplomuarve me këtë specializim 4 vjeçar bazuar në silabusin, siç u thash, europian. Në Shqipëri, jam e sigurt një lloj si në Kosovë, edhe në Shqipëri, detyrim për mjekët, për gjithë mjekët, është ndjekja e edukimit në vazhdim dhe realizimi i jo më pak se 150 krediteve në 5 vjet. Në Shqipëri ekziston një qendër kombëtare e edukimit në vazhdim për profesionistët e shëndetësisë, e cila është ajo që akrediton aktivitete dhe njëkohësisht mban regjistrin e gjithë mjekëve lidhur me detyrimin e tyre për edukimin në vazhdim. Për herë të parë në vitin 2017 Universiteti i Mjekësisë është bërë qendra e dytë, ose mund të themi ka marrë të drejtën për të akredituar aktivitete në kuadër të edukimit në vazhdim, dhe në pranë këtij universiteti është ngritur një qendër e zhvillimit profesional, e cila është aftë, po ka të drejtën, ka kompetencën për të akredituar aktivitete të edukimit në vazhdim për mjekët, gjithmonë aktivitete të realizuar pranë universitetit. Një nga rrugët ose një nga strategjitë e harmonizimit të mjekësisë laboratorike është edhe standardizimi i saj dhe aplikimi i standardit 15189, standard ky që çon përmirëson ose mund të themi demonstron kompetencën e laboratorëve mjekësor për të ofruar një shërbim laboratorik të sigurt, të besueshëm dhe në kohën e duhur. Ky standard është një standard për të cilin është punuar rreth 7 vjet nga Organizata Ndërkombëtare e Standardizimit me pjesëmarrje të shumë vendeve pjesëmarrëse, dhe standardi i parë është publikuar në vitin 2003, por pas tij ka pas dhe 2 ribotime ose rishikime të standardit, ndërkohë që sot punohet me standardin e vitit 2012, thuhet që do dalë një standard i ripunuar përsëri, por ende mbetemi në standardin e vitit 2012, i cili është standardi që aplikohet për akreditimin e laboratorëve mjekësor në të gjitha vendet europiane. Ky standard është një standard ndërkombëtarisht i pranuar, që përcakton kërkesat e domosdoshme që duhet plotësojë një laborator mjekësor për të ofruar një shërbim të standardizuar, të sigurt dhe të besueshëm. Sigurisht, aplikimi i standardit në laboratorin mjekësor ka avantazhe të jashtëzakonshme dhe ju erdhi mirë që profesor Bernardi pikërisht u fokusua në këtë standard dhe pati shumë interes edhe nga ju për shkak edhe të pyetjeve që i bët. Është shumë e rëndësishme të kuptohet që standardi është mjaft i rëndësishëm dhe është ardhmja e mjekësisë laboratorike, prandaj ndoshta të gjithë duhet përpiqemi që ta aplikojmë këtë standard, fillojmë ta aplikojmë këtë standard në laboratorët mjekësor dhe shumë shpejt ta shtrim atë në të gjithë laboratorët mjekësor në Shqipëri dhe shpresoj patjetër edhe në Kosovë. Për shkak se avantazhet e këtij standardi janë të padiskutueshme, ai në radhë parë siguron cilësi në vendimarrjen dhe ofrimin e shërbimit cilësor ndaj pacientit, siguron një mekanizëm matës të përmirësimit cilësisë, siguron përditësim të teknologjisë laboratorike, kompetencë të stafit mjekësor, vazhdimsi në cilësinë e shërbimit ndaj pacientit, nxit inovacionin, jep një mundësi të njohjes laboratorit në fushën ndërkombëtare, redukton riskun, pra të gjitha avantazhet e tij në fundit kanë në qendër pacientin dhe kanë në qendër rritjen e standardit dhe cilësisë së shërbimit ndaj pacientit kudo qoftë ai. Në Shqipëri para vitit 2014 ka pas 2 trupa që pretendonin se mund të akreditonin laboratorët mjekësor. Në fakt ka pas një mbivendosje të ligjit të akreditimit dhe për shkak se ligji ka qenë i mbivendosur, në fakt asnjë trup shqiptare nuk ka mundur të akreditojë laborator mjekësor sipas 15189 deri në vitin 2014. Por në vitin 2014 kjo kontradikt u zgjidh dhe në ndërtimin
ose si mund themi në rekomandimet europiane, Shqipëria ka një trup të vetme akredituese, ashtu sikurse dëgjova që ka dhe Kosova, që është Drejtoria e Përgjithshme e Akreditimit, e cila është përgjegjëse për akreditimin e laboratorit mjekësor sipas 15.189-s. Laboratori i parë i akredituar në Shqipëri ka qenë një laborator privat në vitin 2012, magari 1912. Në vitin 2012, meqense trupa kombëtare nuk kishte mundësi të akreditonte, ai ishte akredituar nga trupa nacionale greke. Dhe në fakt këtë do t'ju rekomandoj edhe Kosovës, meqense ju keni akoma ndoshta pak rrugë për të bërë për të konsoliduar trupën tuaj kombëtare. Ju mund t'i drejtoheni trupave kombëtare të vendeve fqinj, të cilat janë të formuara për të realizuar akreditimin e laboratorëve tuaj. Pra, nuk duhet që trupa kombëtare e Kosovës nuk duhet të jetë një pengesë, sepse me sa dëgjova është akoma antare me të drejta afiliatit, jo me të drejta të plota, por ju nuk duhet të tuteni, nuk duhet të tërhiqeni, por mund të zgjidhni akreditimin e laboratorëve tuaj duke përdorur trupat kombëtare të vendeve përreth, derisa trupa kombëtare e Kosovës të ketë mundësi që të realizojë këtë akreditim. Dhe në fakt, edhe në Shqipëri, pas 2014-ës, DPA-ja, trupa jonë kombëtare, ka filluar akreditimin. Konkretisht, sot në Shqipëri, në vitin 2018, në Shqipëri, 3 laboratorë kanë qenë të akredituar nga trupa kombëtare greke, e Sydi, dhe 4 nga trupa kombëtare shqiptare. Sot në Shqipëri, kemi 7, në vitin 2018, kemi 7 laboratorë të akredituar, 7 laboratorë privat, ndërkohë që pjesa tjetër mbetet ende e pa akredituar sipas 15.189-s. Pra se shohim rrugtimi i aplikimit standardit 15.189 është i gjatë, por në qoftë se njohim këtë standard, njohim avantazhet e këtij standardi dhe kemi dëshirë dhe entuziazëm për ta implementuar, kjo rrugë shkurtohet. E ardhmja, sipas mendimit të shoqatës sonë dhe të departamentit laboratorëve, mendojmë që e ardhmja e laboratorëve mjekësor në Shqipëri është pa diskutim akreditimi sipas 15.189-s. Dhe pak a shumë dëgjuam të njëjtën rekomandim tha dhe profesor Bernardi që kjo realizohet përmes në radhë të parë njohjes së profesionistëve me këtë standard, trajnimit të tyre me këtë standard, nxitjes së organizmave shtetëror për të nxitur aplikimin e standardit dhe për të mbështetur aplikimin e këtij standardi dhe nga pikpamja financiare, nxitjen e laboratorëve publik, nxitjen e laboratorëve privat përmes incentivave dhe financiare në mënyrë që ato të aplikojnë këtë standard. Dëgjova që parë që sigurisht aplikimi 15.189-s është kushton nga pikpamja financiare, por ne duhet bëjmë gjitha përpjekjet që të ulim këtë kosto dhe nuk mendoj se të gjithë laboratorët kanë nevojë për konsulencë për të përpiluar dokumentat që duhen për këtë standard. Unë mendoj që përmes trajnimit realizuar nga shoqata e biokimisëve të Kosovës, e njëjta gjë të njëjtën gjë mund të them edhe për profesionistët e Shqipërisë, përmes trajnimeve të vazhdueshme po t'i njohim mirë standardin, ne jemi në gjendje që me pak konsulencë ose me as pak konsulencë të shkruajmë ose të hedhim në letër gjithë procedurat që ne realizojmë çdo ditë dhe të mundsojmë aplikimin e këtij standardi duke reduktuar në këtë mënyrë dhe kostot dhe duke mundsuar laboratorët tanë, publik apo privat, ta implementojnë atë. Pika e tretë e harmonizimit të mjekësisë laboratorike në Shqipëri, mendoj që ka të bëjë me një lëvizje të Ministrisë së Shëndetësisë për reformimin e sistemit laboratorik publik në Shqipëri, për centralizimin, për krijimin e një rrjeti laboratorik publik spitalor dhe përmes dhe njëkohësisht modernizimin e gjithë teknologjisë në këto spitale. Ka një lëvizje në disa vite më parë, ka një studim nga Banka Botërore për të përfshirë në një rrjet laboratorik 18 spitalet laboratorik publik në Shqipëri, në qendër të cilëve do të qëndrojë laboratori qendër spitalore universitare Nën Tereza. Ky reformim do të rinovojë, do të centralizojë dhe do rinovojë gjithë teknologjinë laboratorike, do të standardizojë dhe do aplikojë sistem informatik në këtë rrjet laboratorik dhe shumë e mira e këtij
e kësaj lëvizje është që brenda 5 viteve të gjithë laboratorët do akreditohen sipas standardit 15189. Pra, sipas këtij organizimi kuptohet që Qendra Spitalore Universitare Nën Tereza do të ketë kompetencën të kryejë të gjithë testet laboratorike, ndërkohë që 17 spitalet e tjerë, në varësi të peshës dhe madhësisë së tyre, do të kenë kompetencë për të kryer një numër të caktuar testesh laboratorike, ndërkohë që testet e specializuara do i dërgojnë në pranë Qendrës Spitalore Universitare Nën Tereza. Në përfundim të kësaj paraqitje dhe përpjekjeve që Shqipëria ka bërë për të harmonizuar mjekësinë laboratorike në përputhje me direktivat europiane, mund të themi që harmonizimi, standardizimi dhe akreditimi i laboratorëve mjekësor është një çështje nxehtë dhe që duhet marrë vëmendjen e nevojshme jo vetëm nga profesionistët e laboratorëve mjekësor, por duhet të njihet edhe nga mjekët. Ky prezantim në fakt ishte më shumë për mjekët e Kosovës, për të kuptuar që laboratorët duhet të rrisin standardet dhe standardet që i rrisin në funksion të tyre, në funksion të pacientëve që mjekët klinicistë. Pra, praktikisht të gjithë jemi së bashku për një qëllim dhe jemi së bashku për të rritur cilësinë e shërbimit ndaj pacientit. Ndaj të gjithë përpjekjet për harmonizimin e mjekësisë laboratorike, qoftë në aspektin edukus, qoftë në aspektin e aplikimit të standardeve 15189, apo qoftë në aspektin e reformimit të sistemit laboratorik shëndetësor, shkojnë vetëm në një drejtim, të rritjes së cilësisë së shërbimit ndaj pacientit tonë. Shoqata e mjekësisë laboratorike dhe departamenti laboratorëve fuqimisht beson se profesionistët e laboratorit duhet të sensibilizojnë dhe të rrisin dhe të nxisin, të ngacmojnë autoritetet publike për të implementuar akreditimin 15189, fillimisht si një akreditim jo vullnetar dhe më vonë shpresoj pas ca vitesh dhe një akreditim të detyruar i cili do të mundsoj standardizimin e gjithë shërbimit laboratorik në vendet tona. Faleminderit edhe një herë dhe vazhdim të këndshëm të punimeve. Faleminderit profesorisht për ligjëratën e thukë dhe shumë informative edhe për Kosovën. Besoj e shpresoj kolegët biokemist të njëjtës bransh do të kenë konsiderat. Keni ndonjë pyetje ose koment, ju lutem? Po, Orna. Profesoresha Anira Bulo, ndërime, në krejt këtë referim të juën, emnin farmacist nuk e ndëgjova kërkum. Pak për shosi të ofendun që është të vërteta. Biokemin klinike e kanë udhëheq para shumë vjetë 2, 3, 4 farmacista kanë qenë, lutëm. Tani ka marrë mjekësia. Ende në ditë sotit ekziston fakulteti farmaceutiko biokemik në Zagreb. Edhe me këtë duhet ceki që ma afër se farmacia për biokemi klinike asë një lami tjetër në kostë. Të që mjeku e merë ato lullat e ishte po në vesh, ajo shumë largë biokemisë. Na kemë bëj me tretjet ndryshme. Që është të vërtetë, mi thoni tretje 1% ose 0,1 molar, po dik dikush me ta përgatit, kryta japi. Dhe më thonë, tërë mendojnë që farmaciat është dhënia medikamentit, udhëzimi si me përdor, merja parët, roje vetën, nuk është të vërtetë. Farmacia në lamin e vetë nuk është barnatore, nuk është, po, është bromatologji, është toksikologji, është teknologji farmaceutike, është kontrol e medikamenteve, është farmakognozi, është biokimi, është patofiziologji, edhe mos të himë lami tjera. Prandaj, unë e deshta një vrejtje, kështu që jeni në qendër atje, që mos të anashkalojnë farmacistat, ju lutem. E përmendin mjeket edhe lami tjera. Farmacin është një hupi farmacia. Me mirë këtë bisede ke pas edhe njëherë për para, po tash po e ashtu po. Farmacin mos e harroni, lutem edhe herë. Që janë këto 2-3 profesoreshët e din kush ka udhëheq me laborator. Mentor Disha ka qenë profesor, Bovandita
ka qenë domi po edhe shumë e shumë që ka në dheq me laborator. Për ne, e më herë për e thëmë, farmacin stimuloni për specializim nga biokimia klinike. Faleminderit. Faleminderit juve. Atëre, një përgjigje të shkurtër, sigurisht mjekësia laboratorike bashkon, nuk ndan asnjëherë. Dhe çdo specialitet, në varësi edhe të mënyrës se si është e organizuar, sepse çdo vend ka organizimet e veta, çdo specialitet është i mirëpritur në mjekësinë laboratorike, nëse ka trajnimin e duhur të mjekësisë. Po të vëmë re, ka vende të ndryshme kanë mënyra të ndryshme dhe kultura të ndryshme të Shqipëria nuk përmenda farmacisë sepse Shqipëria këtë sistem ka dhe që nga 82-84 ne kemi këtë sistem dhe unë paraqita sistemin që ka Shqipëria. Por sigurisht specialitetet në vende të ndryshme, Franca për shembull ka farmacist, ka edhe mjek. Dhe profesor Bernardi e shpjegoi qartë që farmacistët në Francë kanë një edukim të përcaktuar 5 vjeçar dhe pastaj kryen një 6 vjeçar ndoshta dhe pastaj kryen një specializim pas universitar në mjekësi laboratorike. Pra e kanë mirë të rregulluar procesin e mjekësisë laboratorike drejt dhe praktikisht reforma e tyre ka bërë pikërisht medikalizimin edhe të farmacistëve. Çdo thotë kjo. Mendoj që mjekësia laboratorike ka ndryshuar rrënjësisht vitet e fundit. Profesorët e mi nuk kanë qenë mjek. Kanë qenë fizikant, kanë qenë kimist, njerëz të nderuar na kanë dhënë profesionin. Por mjekësia ecën me shpejtësi dhe rritja e teknologjisë ka bërë që ne gjithnjë tepër të shkëputemi nga metodat manuale, dikur edhe unë si ju reagentët i përgatisnin vetë. Tashmë siç e shikoni me futjen e teknologjisë të re, ne merremi shumë pak me këtë proces dhe gjithnjë më tepër po fokusohemi drejt interpretimit dhe këshillimit. Kështu që këtë trend ka pasur edhe specializimi pas universitar në mjekësi në Shqipëri. Unë paraqita realitetin shqiptar dhe sigurisht duke respektuar të gjithë profesionet që marrin pjesë laboratore, sepse mjekësia laboratorike nuk ndan, por vetëm bashkon. Kështu që nuk kam asnjë gjë, asnjë gjë kundra farmacistëve apo biologëve apo. Faleminderit profesorish. Në interes të kohës, nëse nuk ka në pyetje tjetër për komente, nuk kem kohë. Faleminderit shumë profesorish, nderuar profesorish për informatat. Besoj edhe Kosovë jenë falenderues për themelues të biokimisë, nuk i mohon kush, po tani sistemet janë krejt tjetra, ndryshe të organizuara, pa dashme përjashtu farmacinë, sepse në kuadër biokimisë edhe në Kosovë ka specialist nga në biokimi nga dega farmacisë. Faleminderit. Në radhë, vetëm një sqarim, ju kisha lut respektoni orarin edhe kohën, tani janë ligjërata të shkurta nga 5 minuta, kështu që doktor Yusuf ju kisha lut respektoni kohën. Kënaqësi të ftojmë doktor Yusuf Bajramin për të paraqitur punimin e tij me titull Intubimi endotrakeal urgjent në kushtet paraspitalore. Përshëndetje audiencës dhe panelit. Tema ime është e fokusuar lidhur me intubimin endotrakeal urgjent në kushte paraspitalore. Do thotë nuk është temë që i referohet sallës kirurgjike, por intubimit në emergjencat kryesisht paraspitalore. Thuajse është e pamundur të elaborohet për një kohë mirë, po do të fokusohem në piketat kryesore të këtij problemi madhor, do thotë të intubimit endotrakeal. Qëllimi është në këtë rast që të sqarohen dhe të kuptohen disa përparësi dhe mangësi të intubimit endotrakeal gjatë reanimimit kardiopulmonar, pastaj disa pajisje praktike që na nevojiten, disa metoda të konstatimit të vendosjes së drejtë të tubusit. Indikacione madhore, se indikacione ka shumë, por do t'i theksoja arrestin
kardiak, insuficiencën respiratore, pastaj politraumat e rënda, gjakderët që kalojnë nivelin mbi 20% të volumit cirkulator. Dhe Bornelli, që është në vitin 1966, dhe kësën se intubimi endotrakeal është standardi artë në sigurimin dhe menaxhimin e rrugëve të frymarrjes dhe ky koncept pothuajse është pranuar në mbar botën. Mjeku duhet të peshoj mirë riskun dhe benefitin lidhur me intubimin endotrakeal. Reanimatorët e shkat e implementimin ose zbatimin e intubimit arrin të bëjnë do të thotë pa ndërprer masazhin e zemrës dhe implementojnë gjithsesi insertojnë këtë tubin do të thotë pa ndërprer masazhin, duke u nevojitur ndoshta një ndërprerje e shkurtër vetëm gjatë kalimit të tubusit në rastin e kordave vokale, gjithsesi depërtimit të tubusit. Përpjekjet për intubimin endotrakeal nuk gëzojnë të zgjasin më tepër se 30 sekunda. Kushtimisht reanimatorët e shkat këtë metodë dhe zbatojnë brenda 10-15 sekundave. Në thot, pas intubimit duhet të verifikohet pozita e tubusit dhe të përforcohet pozita e tubusit. Për të zbatuar këtë metodë sigurisht se na nevojiten disa pajisje, siç është laringoskopi, që ka edhe burimin e dritës, pastaj tubusi endotrakeal, mansia 8 edhe 7, ose 8 për meshkuj dhe 7 për femra, pothuajse është i zbatueshëm dhe arrin të plotësojë nevojat tek pacientët adult. Pastaj na nevojitet në set ose në komplet geli, kopsja ose pinceta sipas Magillovit, orientuesi, fashat për përporcim, stetoskopi. Aparati për aspirim me kateter që i përshtatet do të thotë kateterizimit, që është aspirimit nga sekreti, aparati për detektimin e CO2-shit, detektori ezofagal, që këto pajisje faktikisht ne nuk i kemi ende në shërbimet urgjente paraspitalore. Pas intubimit të suksesshëm, nevojitet që të fiksohet sigurisht tubi dhe është më rëndësi të shqetësohen lëvizjet e kafazit të krahurit. Me rëndësishme do të thotë se a kemi vendosur tubin në mënyrë adekuate, do të thotë a ventilohen të dy anët e gjoksit, gjithsesi të dy lobet e mushkrive. Dhe në këtë rast, nëse kemi depërtuar thellë, reanimatorët e shkahtë dinë se e duhet të tërhiqemi 1 deri në 2 cm mrapa, edhe pastaj të konstatohet gjithsesi edhe një herë të ripërsëritet kjo procedurë. Vazhdojmë me ventilim. Ajtë e kaluesi mund të nevojitet do të thotë ose RVI për sigurimin e tubit, në mënyrë që nëse rastësisht pacienti kthehet në vedi ose ka reflekse, të ruhet tubi endotrakeal nga kafshimi. I thamë ato metodat e konstatimit të pozitës me aparate që thamë lart, shumë pajisje elektronike të thjeshta të lira përdoren gjithashtu edhe në shërbimet paraspitalore dhe spitalore, siç është detektori kalorimetrik i CO2-shit. Veprimet është më rëndësi të konstatohet pozita e drejtë e tubusit kur kemi vendosur do të thotë një tub endotrakeal korrekt, kur kemi një ventilim korrekt. Epigastriumi duhet të jetë sigurisht i qetë, nuk duhet të ndëgjohet kur fare tingulli, për arsye se ne mund të deportojmë edhe në ezofag me tub. Duhet të auskultohet spaku në 6 pika, apeksi diaftas mojtas, lindja mesme aksilare diaftas mojtas, harku sternal, dhe është më rëndësi të inspektohet do të thotë a kemi lëvizje ose ventilim korrekt të gjoksit ose kafazit të krahurit. Janë edhe disa probleme, se nuk është edhe krejt metode lehtë, se intubimi endotrakeal kërkon shkatësi, kërkon trajnim të vazhdueshëm në mënyrë që të mbahet ajo rutina e plasimit gjithsesi zbatimit të kësaj metode. Çka na vështirëson këtë metodë për ta zbatuar, se tham fillim se është standardi i artë. Sigurisht variacionet patologjike
tërheqja e nupullës, qafa e shkurtër, dhëmbët e prers, të prominuar, goja e shkurtër, shtangimi i qafës, trizmusi. Pastaj ku nuk shihen kordat vokale. Këto janë disa probleme që na vështirësojnë. Tham stileti ose ai teli na mundson që gjithherë atë tubin ta kemi stabil, mos hasim vështirësi gjatë insertimit ose plasimit të tubit. Na vështirëson këtë zbatimin e kësaj metode dhe djegjet, këto lëndimet të rrugët sipërme të frymarrjes. Dhe në këto raste si metodë alternative për ta shpëtuar një pacient mund të përdoret edhe krikotiroidotomia, do të një metodë alternative në rast se na pamundsohet do të thotë plasimi i tubit në rrugët e sipërme të frymarrjes. Probleme tjera që mund të për secilën mund të flasim gjatë, por koha është e shkurtër, do të thotë tumorët, sidomos tumorët e rrugëve të sipërme të frymarrjes, si janë tumorët e laringsit, higromat, një fjala. Pastaj infeksionet, edema, reaksionet anafilaktike e vështirësojnë këtë zbatimin e kësaj metode. Pastaj dhëmbët jo stabil, protezat jo stabile, kthimi ose regurgitimi i përmbajtjes gastrike, që na rrezikon rrugët e frymarrjes. Këto raste thamë edhe më parë se duhet të kemi laringoskop, gjithsesi aspiratorin me mundësi. Lutem respektoj kohën, dy fishi i kohës lejuar. Kemi ardhur në përfundim, vetëm do ta theksoja se hasim në vështirësi në kushtet e paraspitalore, sidomos kur kemi lëndime të unazave cervikale, lëndime të kokës. Në këto raste është tepër e rëndësishme të kësaj për audiencën që të sigurohet do të stabiliteti i kokës edhe të ruhen unazat, gjithsesi polca kurrizore. Dhe kemi ardhur në përfundim disa konkluzat së shkurt për intubimin endotrakeal, do të thoja në 3 aspekte ose në 3 konkluza, se intubimi endotrakeal është metodë më efikase për sigurimin e rrugës së frymarrjes, sidomos të reanimimit kardiopulmonar. Dhe kjo me një kusht kur e praktikojnë personat ose reanimatorët e shkatë, nga se kërkon tham shkatësi, por në duart të pashkata ose në tek jo profesionistët, ndërprerja zgjatër e masazhit të zemrës, edhe risku i theksuar nga mos suksesi, gjithsesi mundësia e komplikimeve ose plasimi i tubit në të verbë, në ezofag, e bën këtë metodë potencialisht të rrezikshme dhe të dëmshme. Ju falenderoj për vëmendje. Faleminderit doktor Yusuf, definitivisht nuk ka komente as pyetje për shkak se ka shpenzuar edhe kohën dy fishën e kohës normale, pa dashur me nënçmuar se është temë shumë interesante, shumë e rëndësishme që shpëton jetë. Nëse eventualisht dikush ka ndonjë koment shkurt, ju lutem, shumë se jemi shumë me vonë, plus ka edhe shumë që do të na zë ora 7-8. Faleminderit. Faleminderit. Ftojmë për prezantimin doktor Ismet Jusufin, prezantimin me titull Bllogjet regionale dhe rëndësia e tyre në menaxhimin e dhimbjes akute në pacientët me traumë.
konferencës dhe Panairit. Unë jam doktor Ismet Jusufi, shef I shërbimit të anestezisë dhe mjekimit intenziv në Spitalin Amerikan, dhe sot do të mundohem shkurt më tepër për të tërheq vëmendjen dhe të sensibilizoj opinionin mjekësor rreth rëndësisë së trajtimit të dhimbjes, sepse është quick shot dhe është kohë e shkurtër dhe e kam zgjedh pikrisht metodën më moderne të cilën ne e praktikojmë në Spitalin Amerikan të menaxhimit të dhimbjes akute, që përmes bloqeve regionale. Dhimbja është tmerri më I madh I njerëzimit se sa vetë vdekja. Dhe këtë nuk besoj që ka këtu në auditor dikush për neve që se ka provu, ose që se ka pa dikën në familjet e tyre, ose në pacientët të provojnë dhimbjen, tmerrin që shkakton ajo, dhe probleme tjera fiziologjike dhe klinike të cilat shfaqen si pasojë e mos trajtimit të saj. Sot do të flasim për dhimbjen akute, e cila dallon nga dhimbja kronike, për ka kohë zgjatja, e cila si definicion është më pak se 3 deri 6 muaj, dhe e cila është dhimbje e lidhur direkt me dëmtimin e indit dhe shfaqet në ato momente kur dëmtohet indi, si për shembull kur kemi thyrje të kockave, prerje të lëkurës, dhimbje që vjen shpejt dhe nuk zgjat shumë. Efektet negative të dhimbjes, përveç asaj psikologjike që shkaktojnë me diskomfort të përgjithshëm, e bojnë pacientin shumë nervoz, shkaktojnë edhe efekte fiziologjike, si takikardi, hipertension apo hipotension, dhe mund ta imagjinojmë mos trajtimin e dhimbjes të një pacienti I cili është, ta marrim shembull me probleme kardiake ose pulmonare, I cili do t'i shfaqet, do t'i nështrohet një takikardie për shkak të dhimbjeve të forta, pasojat do të ishin katastrofike deri në infarkt ose arrest. Pastaj tjerat janë djersitje, alivanosje, spazëm muskulare të frakturat, dhe në planin afatgjat mund zhvillohen me zhvillimet të atelektazeve dhe pneumonisë, dhe më e keqja është kur dhimbja akute kalon në, për shkak të mos trajtimit të saj adekuat, kalon në dhimbje kronike e cila pastaj është shumë e vështirë për të trajtuar. Gjithashtu dhimbja akute mund të klasifikohet edhe sipas shkakut. Shkaku kryesor fillimisht është trauma, që ka të bëjë me thyrjet, plagët shpuse, prerje, shtypse, e tjera janë dëmtimet indore nga temperatura qoftë e ngroft apo e ftoft, dhimbja akute post-kirurgjike, e cila shkaktohet si pasojë e kirurgjisë dëmtimit të indit nga kirurgjia, dhimbjet viserale nga iskemia, që mund të jetë infarkti kardiak, infarkti I zemrës, infarkti I gjymtyreve, dhe dhimbjet e lindjes janë ashtu dhimbje akute, të cilat vinë si pasojë e një procesi normal dhe kalojnë pas kryerjes së procesit. Trajtimi I dhimbjes deri në ditën e sotme, po edhe sot në Kosovë, vazhdon me metodën tradicionale, konvencionale përmes medikamenteve. Duke filluar nga më I thjeshti paracetamolli dhe duke përfunduar deri te morfinikët. Dhe qëllimi I trajtimit modern të dhimbjes është pikrisht eliminimi I morfinës ose I derivateve të saj nga përdorimi për trajtimin e dhimbjes për shkak të varshmërisë që krijojnë ajo me kalimin e kohës. Dhe trajtimi modern I dhimbjes bazohet në bloqet neuroaksiale, që janë spinal ose epidural, po flasim tash për dhimbjen akute, dhe akoma më të avancuara janë bloqet periferike të pleksuseve dhe të nervave të veçantë, të cilët bllokojnë dermatomat ose pjesët të cilat inervohen nga nerva të caktuar.
Llojet e bloqeve janë spinalin e keni ndëgjuar të gjithë, epidurali është një blok tjetër, edhe ky neuroaksial, po që vendoset katetrin në hapësirën epidurale, janë bloqet e pleksuseve, si brachial, femoral, celiak e tjerë, bloqat e nervave periferik, për shembull bloku i nervit iskiatik, i cili zbatohet në kirurgji të këmbës, apo edhe në trajtimin e dhimbjeve iskiatike. Dhe kohën e fundit janë fut në përdorim bloqet fasciale të fascieve intermuskulare për trajtimin e dhimbjeve, dhe është një metodë shumë efikase, e cila ka zënë vend edhe nga organizatat më të mëdha botërore që merren me trajtimin e dhimbjet, siç është ESRA, dhe këto janë ESP block, erectus spinatus plane block, transversus abdominis plane block dhe disa bloqe tjera të cilat i bllokojnë nervat në nivel të fascieve në mes të ndërmjet muskujve. Efektet pozitive të menaxhimit të dhimbjeve, të dhimbjes akute me bloqe janë sepse pacienti shumë shpejt bllokohet dhimbja, pacienti mobilizohet herët, ulen efektet negative neuroendokrine të shkaktuara nga dhimbja dhe dëmtimi i dorë, ulen komplikimet kardiake nga ato që i përmenda më herët si pasojë e dhimbjes, ulet incidenca e trombozave të venave të thella dhe të embolisë pulmonare, ulet niveli i infeksionit në nivel të plagës, sepse trajtimi lokal i dhimbjes e përmirëson qarkullimin e gjakut në nivel të plagës kirurgjike apo dhe të plagës traumatike, duke e rritur furnizimin me gjak, dhe të gjithë e dim që furnizimi i mirë garanton shërim të plagës. Dhe kemi uljen e komplikimeve pulmonare si pasojë e mobilizimit dhe frymëmarrjeve të mira dhe të ruajtjes së kapaciteteve pulmonare tek pacientët. Në Spitalin Amerikan, që nga muaji shkurt kemi filluar të aplikojmë bloqet periferike për trajtimin e dhimbjes akute, sidomos asaj kirurgjike, dhe bloqet që realizojmë janë plexusi brachial, supra dhe infraklavikular, të cilat kanë të bëjnë me intervenimet dhe dhimbjen në shpatull dhe në krah të gjymtyrëve të sipërme. Në gjymtyrët të poshtëm aplikojmë fascia iliaka blok ose bloku 311, cili është shumë efikas në trajtimin e dhimbjes së protezave të kofshës, kërllokullës dhe frakturave të kërllokullës dhe të protezave të gjurit. Është femoralis nerve block, i cili për protezat e gjurit është shumë efikas, adductor canal block, ischiadus block, ischiadicus block në nivel poplital dhe gluteal për kirurgjin e poshtë gjurit, të kërcirit dhe të këmbës. Për trajtimin e dhimbjes së brinjve dhe dhimbjen e shkaktuara nga tërhyrjet në kirurgji torakale, aplikojmë erectus spinatus block, plane block në nivel torakal të sipërm, të 2 të 3. Mos harrojmë se ky blok është shumë i mirë edhe për trajtimin e dhimbjes kanceroze të pacientët me metastaza, me dhimbje në brinj dhe të prekjes së nervave interkostal. Ndërsa për trajtimin e dhimbjes postoperatore të kirurgjisë madhore abdominale, aplikojmë erectus spinatus plane block në nivel torakal të poshtëm të 7 të 8 për trajtimin e dhimbjes si supra ashtu edhe infraumbilikale. Të gjitha bloqet i realizojmë me ultratingull dhe përveç bloqeve që janë planar, të tjeret bëhen me stimulim të sistemit nervor periferik, me stimuplex. Aplikimi i bloqeve ka reduktu shumë komplikimet postoperative dhe kombinimi i bloqeve me metoda tjera të analgezionit e ka rritur mundësinë e kombinatorikeve për eliminimin e dhimbjes, sepse ne si anesteziologët njohim shumë mirë edhe multimodal treatment of pain. Dhe si konkluzion, dhimbja është një faktor tepër i rëndësishëm në rritjen e morbiditetit dhe mortalitetit dhe qëndrimit intrahospitalor. Menaxhimi efikas dhe kushtimi i rëndësisë së trajtimit të dhimbjes e ul
mortalitetin, ul morbiditetin dhe e rrit satisfaksionin si të pacientëve, të familjarëve dhe të mjekut, dhe në qasjen multimodale, anestezioni ose analgjezioni regional është kyç në këto efekte. Dhe konkluzioni tjetër është që është koha që edhe ju mjek të ri dhe gjithë mjek të gjithë kategorive ta kuptojmë dhimbjen dhe pasi ta kemi kuptuar rëndësinë e saj, të fillojmë ta trajtojmë në mënyrën e duhur. Ju faleminderit. Po, në qoftë se ka pyetje. Pra, nëse ka dikush me diskutuar, mami. Faleminderit, doktor. Faleminderit, profesor. Faleminderit edhe ju. Atëherë kishim me vazhdu me temen e radhës, i badete vitu që me bashkautorët, në kurtis, a është doktoresha i badet? Po, mirë. Kisha mi ju lutë me qenë se pisha këtu në program ka 5 minuta, ko kanë, po të parapame si pas agendës, po 10-15. Përshëndetje, prezantimi i radhës është për rolin e ngurtësisë apo stifnesit e atrumit majt tek pacientët me insuficiencë kardiake dhe fraksione ejeksionit të reduktuar, si dhe roli i diabetit. E dim që diabeti mellit është një faktor shumë i rëndësishëm në remodelimin e ventrikulit të majt, mirë po nuk kemi akoma të njohur funksionin e tij në atrumin e majt. Qëllimi i studimit ton ishte të shohim lidhshmërinë në mes diabetit, remodelimit i atrumit të majt në këtë grup të pacientëve. Ne kemi përfshi 136 pacientë në mënyrë konsekutive me insuficiencë kardiake dhe fraksione ejeksionit të reduktuar apo HFrF. Mosha mesatare ka qenë 65 plus minus devijim standard 11 vjet, 36 për tyre kanë qenë pacient diabetik. Janë matur të gjitha parametrat ekokardiografik duke përfshirë dimensionet dhe vellimit si dhe funksionin e ventrikulit të majt, si dhe janë matur dimensionet e atriumit të majt. Për me tepër është matur ngurtësia e atriumit të majt, e cila është kalkuluar me formulën raporti E për M në përpjestim me strenin e atriumit të majt. Në kuadër të rezultateve, mosha, gjinia, vellimi i ventrikulit majt në fund të sistoles dhe vellimi i ventrikulit majt në fund të diastoles nuk kanë rezultuar në mënyrë signifikante të ndryshëm mes këtyre dy grupeve, ndërsa te pacientët diabetik dhe insuficiencë kardiake me fraksion ejeksionit të reduktuar kishin NYHA klas më të lartë, kishin reduktim të funksionit sistolik të ventrikulit të djathtë, si dhe e kishin të rritur ngurtësinë apo stifnesin e atrumit të majt. Gjatë një follow-upin, gjatë një ndjekjes të moderuar, pas të 5 plus minus 37 muaj, mbjetesa nga eventet kardiake ka qenë 69% të pacientët në grup pa diabet dhe 44.4% të pacientët me ata me diabetik. Këtu është një chart i survival, do më thonë kushjet që pacientët me insuficiencë kardiake dhe fraksione ejeksionit të reduktuar dhe pa prezencën e diabetit kishin mbjetesë më të gjatë se ata të cilët kishin prezencën e diabetit. Mirë, po çka në raport mes diabetit dhe ngurtësisë së atrumit të majt? Atëherë, në sub-analysis, ne kemi krahasuar 4 grupe. I kemi krahasuar grupet me insuficiencë të zemrës dhe fraksione ejeksionit të reduktuar me diabet dhe të rritur në ngurtësinë e atrumit të majt, me diabet, por jo të rritur në ngurtësinë e atrumit të majt, pa diabet, por të rritur në ngurtësinë e atrumit të majt, dhe pacientët me HFrF
jo diabet dhe jo të rritur në ngurësinë e atrumit të majt. Dhe këtu shihet që mbijetesën më të dobët nga këta pacientët që kishin njëkohësisht edhe diabet edhe të rritur në ngurësinë e atrumit të majt. Ndërsa mbijetesën më të mirë kishin ata cilët ishin free, ishin pa diabet dhe pa ngurësi të rritur të atrumit të majt. Ndërsa pacientët cilët kishin diabet, por jo të rritur në ngurësinë e atrumit të majt, si dhe ata cilët kishin të rritur në ngurësinë e atrumit të majt, por nuk kishin diabet, ishin në mënyrë jo signifikante në mbijetesë. Do më thonë që ngurësia e atrumit të majt ka rezultu me një fuqi prediktore të eventeve kardiake në ngjashëm me diabetin në kuadër të remodelimit të atrumit të majt. Kështu që, ky është edhe konkluzioni jonë, do më thonë që ngurësia e atrumit të majt është një parametër shumë keq dhe shumë i rëndësishëm në përcjelljen edhe evaluimin e pacientëve me insuficiencë kardiake dhe fraksione ejeksione të reduktuar. Faleminderit. Po. Sërish edhe në këtë prezentim, kena dashur ta testojna me mënyra tjera analitike, kuantitative dhe kualitative, sërish në ngurësinë e atrumit të majt tek pacientët me insuficiencë kardiake dhe fraksione ejeksione të reduktuar. Pavarësisht që insuficienca kardiake kohëve të fundit është përmirësu menaxhimi i sana, sërish akoma morbiditeti është shumë i lartë, shkalla hospitalizimit dhe shkalla e mortalitetit janë të larta. Kohëve të fundit, shumë punime shkencore janë drejtuar në kuadër të njihet më mirë dhe në mënyrë më të detajuar atrumi i majt në veçanti në ngurësia e tij. Qëllimi i këtij studimi ton ishte të shohim sa e ka fuqinë prediktore në eventet kardiake në ngurësia e atrumit të majt. Kena përfshirë 136 pacient, mosha mesatare ka qenë 65 plus minus 11. Në ngurësia e atrumit të majt është matur me raportin që veç e thash në prezantimin në paraprak. Tek dy grupet e pacientëve, ata cilët kishin evente kardiake dhe ata cilët nuk kishin evente kardiake, shihet që nyha klasi ishte më e shprehur te ata me evente kardiake si dhe komorbiditete, duke përfshirë hipertension, diabet, smundje koronare, ishin me një frekuencë më të shprehur te ata cilët kishin evente kardiake. Për me tepër, sa i përket dimensioneve dhe vellimit, si dhe funksionet e ventrikulit të majt, ishin me të dobësuara të pacientët cilët ishin i takonin grupit e eventeve kardiake. Në anën tjetër, të gjithë parametrat e dimensionet e vellimit dhe funksionet e atrumit të majt ishin me të reduktuar tek pacientët të cilët kishin evente kardiake. Në univariet edhe multivariet, nyha klas edhe ngurësia e atrumit të majt kanë dalë prediktorët më të fuqishëm të eventeve kardiake me një mean follow-up 55 muaj. Gjithashtu, ka rezultuar me një korelacion shumë të fuqishëm me një R 0.67 edhe një P signifikance në 0.00 në mes të ngurësisë e atrumit të majt si dhe eventeve kardiake. Po ashtu, në roca analysis, është parë që nëse ngurësia e atrumit të majt është në 0.82, e ka prediktu eventet kardiake me një are shumë të fuqishëm, me një sensitivitet 81%, specifitet 73%, areja ka qenë 81%, si dhe me një P signifikance në 0.001. Në këtë studim kohort, është parë që ngurësia e atrumit të majt ka qenë prediktori më i fuqishëm i eventeve kardiake tek pacientët me insuficiencë të zemrës dhe fraksione ejeksione të reduktuar. Faleminderit. Po. Po, kam edhe një kam. Okej. 3 kam. Okay. Ndryshe pej ngurësisë dhe funksionet e atrumit të majt, është e rëndësishme ta shohim edhe vellimin e atrumit të majt tek pacientët me terapi resinkronisuese ose me CRT. E dina që tek pacientët me insuficiencë kardiake dhe fraksione ejeksione të reduktuar, cilët na i kena apliku optimal terapi edhe prap ata janë simptomatik,
zgjidhja më e mirë të këta pacient është terapia resinkronizuese ose CRT-ja. Mirë, po që fatkeqësisht rreth 1/3 të këtyre pacientëve nuk kanë përgjigje pozitive ose nuk janë responder në CRT. Qëllimi i studimit ton ishte të shohim se raportin ose lidhshmërisë mes vellimit e atrumit të mëjt, që është baseline edhe gjatë follow-upit me CRT responders. Kemi kontrolluar të gjitha databazat elektronike, duke përfshirë PubMed, Google Scholar, Web of Science, Medline, deri në gusht të vitit 2018, edhe kemi përfshirë të gjitha ato punime të cilat kishin lidhshmërinë mes vellimit të atrumit majtësi dhe pacientëve me CRT. Janë përfshirë 8 studime me 2191 pacient edhe një follow-up që ka qenë 10.5 muaj. Baseline, pacientët cilët ishin të seleksionuar për CRT, kishin me të përdalim për grupit cilët në të ardhmen ka qenë ju responder, ose nuk janë përgjigjen të CRT-s, kanë pas, ata cilët janë përgjigjen të CRT-s, kanë pas vellim me të zvogluar, me një P signifikantës në 0.001, edhe weighted mean diferencë në 5.89. Gjatë follow-upit, gjatë ndjekjes, pacientët me CRT, që janë përgjigju ndaj CRT-s, vellimi i atriumit të majt i indeksuar është zvogluar, ndërsa të pacientët që nuk kanë pasur një përgjigje pozitive ndaj CRT, vellimi i atriumit të majt nuk ka pas ndryshime. Këtu është bërë një metaregresion, ku shihet që me rritjen, me zvoglimin e atriumit të majt, zvoglohet njëkohësisht edhe vellimi i ventrikulit majt në fund të sistolit, dhe më thonë ka një metaregresion pozitiv, si dhe me zvoglimin e vellimit të atriumit të majt është rritur fraksioni i eksionit ose forca si pompë e zemrës. Ne këtu e kena krahasuar dhe katofin e vellimit e atriumit të majt të indeksuar më shumë se 34 ml per metër katror si prediktor i përgjigjes pozitive ndaj CRT dhe ka rezultuar me një sensitivitet shumë të lartë, 80% edhe specifitet 74%. Kështu që si konkluzion, motja ose vlerësimi baseline i vellimit e atriumit të majt tek pacientët të selektuar për CRT si dhe për cilë e ati gjatë follow-up janë kritere shumë të rëndësishme. Faleminderit. Faleminderit doktorish. Unë s'po kardiolog këtu që mundet me të bëj pyetje ose komente eventuale me që për të tri temat që i referoj doktoresha. Keni ndonjë pyetje ose koment? Faleminderit doktorish. Nësë është pitjetri. Tani radhën e ka Besar Maliqaj me temën e radhës. Besar për mje keq, definitivisht më nëmë sa ma shkurt, sa ma thuk, dhe ashtu i keni ka 5 minuta, na ka 10 për japën kejve, po mësisht se jemi shumë bonë. A kam temën se? Përshëndetje për gjithju. Do doja sot që të ndaj një temë shumë të rëndësishme dhe interesante, trajtimi i varfërisë nga benzodiazepinat. Duke pas parasysh që shumë përshkruan kjo kategori e barnave si në shërbimet primare ashtu edhe në tjerat, më duket mjaft interesante që të ndaj me ju disa dhëna epidemiologjike të rëndësishme. Çka nënkuptojmë me varfëri nga barnat? Sipas ICD-10, 3 nga kriteret e mëparshme duhet të ekzistojnë ose që kanë zgjatur një vit. Një dëshirë e fortë apo kompulzion për të marrë barin, vështirësi për të kontrolluar vetveten në përdorimin e barit, pastaj simptoma të tërheqjes, shenjat e tolerancës, mungesë agnesive tjera apo intereseve,
dhe e marrja persistente e barit përkundër konsekuencave të dëmshme. Benzodiazepina e parë, siç di, domethënë është që kishte qenë, falni, në përdorim, ishte në vitin 1960, si librium, ishte dalë në treg. Se çka lidhet me ato, se çka shkakton varfshmëri në zonën tegmentale, ventrale dhe nucleus accumbens të zonës mezolimbike të trurit, të gjitha barnat të cilat shkaktojnë shqirim të dopaminës ka një efekt adiktiv, apo kanë potencial adiktiv. Të më thonë, nga kjo mund të konkludojmë se edhe benzodiazepinat shirojnë i aktivizojnë neuronet dopaminergjike dhe me këtë rast veprojnë si të gjitha barnat të cilat shkaktojnë varfshmëri. Disa dhëna interesante epidemiologjike ku si në vazhdim. 35.8% e pacientëve të cilët për herë të parë ishin përshkruar benzodiazepina kanë vazhduar të përdorin këto barna për 3 muaj më pas. Në 15.2% kishin vazhduar deri në 1 vit, 4.9% e pacientëve kishin vazhduar deri në 8 vite, ndërsa 3% e popullatës së përgjithshme përdorin benzodiazepina për kohë të gjatë. Kohë të gjatë ne kuptojmë 6 muaj deri në 12 muaj për skerim. Sipas një studimi epidemiologjik, 2.3 milion njerëz në Gjermani janë të mbarur nga barnat. Petit Jean dhe bashkëpunëtorët raportojnë se në Zvicër 14.5% të pacientëve ishin përshkruar benzodiazepina për më gjatë se 12 muaj. Pastaj Neutel kishte gjetur se 4.1% e kanadezëve kishin keq përdorur këto barna dhe në Shtetet e Bashkuara Huang edhe bashkëpunëtorët raportojnë për një shkallë të abuzimit për 1.1% me sedativ dhe 1% me qetësues nga kjo familje e barna. Disa sjellje me cilat për shkak të kohës mund të cekja të gjithë, por ajo që është më rëndësishme në praktikën tonë klinike, në praktikën tonë domethënë ambulantore dhe klinike, është një që bie në sy një doktor shopping dhe një vizita në emergjencë. Pastaj pacientët e humbin shpesh receptin, domethënë një arsye që shpesh e ndëgjojmë në anamnezë. Trajtimi konsiston në atë farmakologjik dhe psikoterapia. Do ndalem pastaj me vënë një tabelë e cila shfaq shumë më mirë. Psikoterapia ne kuptojmë me atë se do të kanë një rol të madh këto dhe mjekët në shërbimet primare, një psikoedukim i mirë do të kontribuonte shumë në informimin e pacientit se çka shkaktojnë këto barna dhe çfarë efekte anësore shkaktojnë. Prevenca e varfshmërisë nga këto barna. Trajtimi të shmangen trajtimet që zgjasin me shumë se 2 apo 3 muaj edhe në doza të larta. Në disa pacientë që kanë probleme me gjumin, më mirë të vazhdohet me trajtim me intervale se sa kontinual, të vlerësohen mirë indikacionet ku ka indikacion të përshkruan, domethënë të vlerësohet dhe rivlerësohet indikacioni. Dhe normalisht ajo më rëndësishme është ndërprerja graduale e trajtimit me këto barna. Grupet rrezikut po ashtu janë njerëz, domethënë alkoolistët dhe të mbarë dhe po ashtu që janë të mbarë nga barnat, pacient të smurët kronik, sidomos me sindromën e dhimbjes, pastaj problemet të gjumit, të personalitetit, distimia e tjerë. Si dhe kujdes me pacientët vjetër kur përshkruajmë barna për kohë të gjatë, benzodiazepina për kohë të gjatë. Konkluzione për praktikën klinike. Si do t'i qasmin pas të situatës dhe trajtimi, dhe cili është trajtimi, si dhe efekti i terapisë. Në përgjithësi, kur kemi varfshmëri nga benzodiazepinat, preferohet ndërprerje graduale këtyre barna, për 4 deri në 6 javë, efekti i kësaj tretmani është i mirë, i lartë. Kur kemi përdorim të benzodiazepinave dhe sedative të tjerë, atëherë të ndërpritet ai terapia dhe të ndrohet terapia në vetëm me një benzodiazepin që ka veprim të gjatë, këtë rast diazepami. Efekti është i mirë. Po ashtu, kur kemi bashkë terapi të benzodiazepinave dhe të opioidëve, atëherë, nëse shfaqen simptomat të tërheqjes nga benzodiazepinat të këta pacient, është mirë që të rregullojmë dozën e opioidëve dhe efekti është i mirë.
Çka mund të shkruajmë shtesë të pacientët, trajtimin e këtyre pacientëve mund të përdoret edhe karbamazepina 200 mg, e cila i parandalon atacet konvulsive të pacientëve të cilët ndërprejnë në mënyrë akute përdorimin e barit. Domethënë karbamazepina është si parandalues i konvulsioneve. Efekti është i mesatar. Te problemet e gjumit mund të shkruajmë antidepresant, antihistamirgjik, melatonin dhe gjithë ato masat cilat e përmirësojnë terapinë e insomnisë. Barna të tjera si alternativë për të trajtuar simptomat e tërheqjes janë edhe pregabalini, gabapentini, beta bllokator, clomazonili e tjerë. Dhe po ashtu fundit është psikoterapia, se cika më herët, e cila ka një efekt të mirë në trajtimin e simptomave të tërheqjes, domethënë që shfaqen nga përdorimi i benzodiazepinave. Faleminderit. Faleminderit, doktor. Komente, pyetje, mundësisht Kursano. Doktor, një pyetje shumë shkurt nëse bën. Po. Uno, profesor. Rast e kemi pas në encefalit. Konvulsione generalizuar. Një rast, po thëmë gjatë një kujdestarije para një 2-3 vjetësh kujtohet, konvulsione generalizuar më shumë mëdha. Dhe po japim diazepam, hiçpele, fenobarbital, hiç. Dhe u përgatitshim me intubu. E thira dhe neurologun. E vazhdoi edhe një kur, neurologu kur gjo. Ama se leke as fenobarbital edhe venos, fenobarbital, po për fata e neurologu specialist e kish marrë edhe një teknik. Tha, o doktora, si një ka dhe një, po do një mjanë ndërpre këto? Thash, po bre, hajde vish bërë një qarën, se një me ish. Kombinon e tha diazepanin me diklofen, unë se dikit, po kure a ka qenë koincidencë, doktor, a ka qenë ashtu veç ati mbas 5 minute ju kanë ashtu. A mendon që ka kjo ndonjë? Në këtë artikull Në artikullin që kam proponu dhe kam seminar nuk kam pas në danë cila dëshmon për një lidhje nërmjet insights, barna dhe benzodiazepina. Po me që të thamë mund t'jetë nështë një interakcion i barna, me siguri. Faleminderit. Doktor, atëre po shkojmë kafe brek për 15 minuta, edhe pse janë udhëzues janë gjysore, po definitivisht për shkak kohës